Mirëmbrëma. Mirëmbrëma të gjithëve, të nderuar teleshikues, familjar që unë kam të ftuar në studio, shqiptar kudo që ndodhemi, pra le të nisim këtë të mërkur në kërkim të fallëtit të personave të humbur dhe të zhdukur. Jemi në të transmetim të drejtë për së drejti në valë satelitore dhe toksore në televizionin publik shqiptar. Të nderuar miq, do të jetë sonte një mërkur e gjatë kërkimesh, investigimesh, do të publikojmë rastet e cila ka qenë dita e parë e këtij sezoni të emisionit Njerëz të humbur. Ndjekim një javë më parë në këtë studio dhe kthehemi më njëherë. Njerëz të humbur startoi sezonin e 9 të tij, të mërkurën e 20 nëntorit 2013. Me risia histori të reja, duke patur dhe një sfond të gjerë me punë voluminoze e familje të bashkuara ndër vite. Edhe ky sezon ka nisur me plot shpresë për gjetjen e shqiptarëve të humbur në përbot. Mbrëmja e parë u hap me një histori shumë të veçantë, që i përkiste rubrikës Kthim pas vitesh. Bëhej fjalë për Haxhin Nune Xhatin, i cili në vitin 1920, së bashku me familjen e tij, emigroi nga Shkodra drejt Damaskut të Sirisë. Ai kishte patur 7 fëmijë, 6 djemë dhe një vajzë. Njëri nga djemt, Nasserudini, u bë i mirënjohur si një ndër dietarët më të mëdhenj të shekullit në botën islame. Ai u quajt Sheh Muhammad Nasseruddin El Albani. Deri në vitin 1975, familja e Haxhi Nuhit mbajti kontakte të rregullta me letra e fotografi me pjesën tjetër të familjes në Shkodër, dhe më pas ato u ndërprenë. Në ditët e sotme, vetëm nën Vahidja, mbi 90 vjeçe, është ende gjallë, dhe u kalon porosi nipërve të saj që të rilidhen me të afërmit në Shqipëri. Këtë kërkesë ata e përcollën nëpërmjet emisionit Njerëz të humbur, i cili u bëri ëndër realitet. Mbas 80 vitesh ndarje, dy familjet u bashkuan sërish në qytetin e Shkodrës. Mes atyre momenteve emocionuese, pritëm ardhin e vëllait të tjetër të Sezaiut nga Tirana, Fejziu, i cili u përshëndet me shumë mall me kushërinë e tij. Lorena Shatrafili, 48 vjeçarja nga Luzati të Pelenës, historia e të cilës u prezantua në emision, ka shkëputur lidhjet me familjen që prej vitit 1994 nga Greqia. Motra e saj ishte e pranishme në studio, duke kujtuar me dhimbje e nostalgji kohën kur ajo ishte në Shqipëri. Pra të nderuar miq, këto dhe të tjera, ne kemi prezantuar një javë më parë në këtë studio historisë të jashtëzakonshme, por të vërteta dhe reale, të cilat kanë ndodhur pra një javë më parë në emisionin Njerëz të humbur. Unë do doja fillimisht t'ju prezantoja këtë mbrëmje dhe në vazhdim ne do të kemi pra 3 numra të rinj telefoni, të cilët i vën dispozicionin tuaj kompania telefonike Neofon, të cilën unë dua ta falenderoj, që shikoni numrat tanë të telefonit tashmë janë. Për të gjithë ju që merrni jashtë territorit të Shqipërisë, pra prefiksi Shqipërisë përpara 00355 454 është prefiksi Tiranës, 530 pra 033 300. Edhe një herë 355 45 30 33 11. Ju mund të kontaktoni në numrat tanë të telefonit, drejt për së drejti, çdo informacion që ju dërgoni në këta numra verifikohet në kohë reale, duke parë parasysh se tashmë në dispozicion të emisionit tonë është një rrjet i gjerë bashkëpunëtorësh, vullnetarë të emisionit tonë, emigrantë shqiptarë të cilët dalin dhe kërkojnë në vendet ku ju jepni informacionin dhe ku i keni parë këta persona. Por në dispozicionin tuaj, si çdo herë pra në emisionin tonë është dhe numri celular. Ju i keni të afishuar këtë numër sërish në ekranin tuaj, në të mund të dërgoni vetëm informacionin nëpërmjet SMS-it. Nuk mund të telefononi në këtë numër, por vetëm mund të dërgoni informacionin tuaj nëpërmjet mesazhit, i cili ka vlerën e një mesazhi të thjeshtë. Të nderuar miq, pra unë do doja t'ju vija në dieni se në dispozicionin tuaj është dhe faqja jonë zyrtare, njerëzthumbur.al. Në këtë faqe nëpërmjet postës tonë elektronike ju mund të dërgoni pra informacionet tuaja, gjithashtu në dispozicionin tuaj është dhe faqja jonë zyrtare në Facebook dhe këtu dua të falenderoj numrin e madh të gjithë atyre të cilët janë bërë pjesë tashmë e faqes tonë dhe janë pra aktiv në informacione, në sugjerimet e tyre dhe në gjithçka që ka të bëjë me emisionin Njerëz të humbur. Pra ka shumë mënyra sonte për të kontaktuar me ne.
këtë mbrëmje, i cili do të jetë, siç e thash në fillim, do të jetë një mbrëmje gjatë, do të kemi raste të cilat prezantohen pra për herë të parë këtë mbrëmje, por do të vazhdojmë dhe me histori për cilat ju jeni të interesuar dhe doni të dini se deri ku kemi arritur ne me kërkimet tona. Si që thash dhe në fillim, pra java e kaluar ka qenë një javë ngjeshur, ka pasur goxha informacione që nga startimi i parë i emisionit, gjatë gjithë javës pra në studion në emisionit Njerëz të Humbur, por dhe në zyrat tona kanë mbritur shumë telefonata, informacione, gjithashtu shumë persona cilët kanë ardhur dhe kanë dhënë dëshmitë e tyre për raste për të cilat ne i kemi publikuar dhe kemi hulumtuar gjatë gjithë sezonit pra të kaluar në emisionin Njerëz të Humbur. Sonde të nderuar miq, përpara se të nisim pra këtë mbrëmje, unë do doja të fillonim këtë të mërkur në sloganin ton, të nderuar miq, shqiptar, kudo që ndodheni. Le t'i bashkojmë këta njerëz, le t'i kthejmë këta njerëz në familje, ju nëpërmjet informacionit dhe ne nëpërmjet kërkimeve tona. Nisim pra këtë mbrëmje dhe do doja fillimisht ta nisim me një blok pasaportash televizive. Është bloku i parë që prezantohet sonte, unë do doja vëmendjen tuaj në këtë momente të gjithë ju që ndiqni emisionin ton live. Në qoftë se i keni parë diku këta njerëz, në qoftë se dini diçka për fatin e tyre, do t'ju lutesha të kontaktonit sonte me emisionin ton në numrat e telefonit të cilët tashmë i keni të afishuar në ekranin tuaj. Ndjekim bllokun e pasaportave televizive dhe kthehemi më njëherë në studio. Pra, ky është bloku i parë, siç e patë dhe ju të nderuar miq, këta persona kanë humbur kontaktin me familjarët e tyre para shumë vitesh. Njerëzit e tyre të dashur nuk e dinë se ku ndodhen dhe çfarë ka ndodhur me jetën dhe me të gjitha ato që mund t'ju kenë ndodhur këtyre personave. Prandaj ne jo pa qëllim i prezantojmë në fillim të emisionit, tashmë është bërë traditë për të mbledhur informacione gjatë gjithë kësaj mbrëmje. Sonte, siç e tham, do japim shumë, do publikojmë shumë raste, histori, foto personazh të humbur për të tërhequr vëmendjen e të gjitha atyre që ndoshta i kanë parë diku këta njerëz dhe duan të na ndihmojnë me të dhëna, me informacione në numrat tanë të telefonit, në postën tonë elektronike, por dhe në faqen tonë zyrtare në Facebook. Një nga rastet e fundit që ishte prezantuar në pasaporta televizive ishte dhe rasti Marcela Çakos, nënën e së cilës ne kemi të ftuar në studio. Mirëmbrëma, Zoj, mirë se keni ardhur. Në fakt, në lidhje me Marcelën, në fundin e sezonit të kaluar, ne na erdhi dhe një foto. Marcela është shëndoshë mirë dhe jeton në Itali, por sot e kësaj dite ajo nuk ka arritur të kontaktojë me nënën e saj. Kërkimet për të kanë vazhduar, kur them kërkimet gjithmonë për të arritur për të gjetur një numër kontakti të Marcelës. Megjithatë, unë do doja t'ia jepja edhe një herë fjalën nënës saj për t'i bërë një apel Marcelës, sepse me sa jemi në dieni ndoshta ajo ndjek emisionin tonë dhe ka shumë vite që ka humbur çdo lidhje me familjarët e saj, por unë do doja t'ia japja më mirë fjalën, le të flasë më mirë nëna e saj, duke shpresuar që diku në anën tjetër na ndjek Marcela dhe pse jo të telefonoj sonte dhe të mbylli këtë kapitull me prindrit e saj. Zonjë, mirëmbrëma, mirë se ke ardhur.
Mund të merrni mikrofonin sepse s'dëgjojeni. Mirëmbrëma, ju uroj për këtë emision dhe punë të mbarë. Faleminderit. Ç'të them? Kemi qenë shumë afër pra kontakti me Marselën, ne të paktën kemi qenë paksa të gëzuar sezonin e kaluar se pam dhe një foto se si ajo është tani, pasi ajo ka aplikuar për të pajisur me pasaportë shqiptare, me dokumenta, ndërkohë që kërkimet dhe në shtetin italian kanë vazhduar. Megjithatë, ne nuk kemi arritur të bijem pranë në një numër kontakti të Marselës në mënyrë të tillë që t'ju lidhim me juve me vajzën. Dhe ne atë duam, zonja Ida, kemi 4 muaj, unë ato 4 muaj mu duken si kur ishin 4 vjetë, zonja Ida. Sepse prisjam nga dita në ditë, nga java në javë, edhe nga muaj në muaj. Megjithatë, shpresën e kisham shumë të juve, se thosham do më vinje një përgjigje që të marrë një numër telefoni. Në qoftë se ajo na ndjek sonte, ne jemi të bindur që ajo është ndoshta mirë tashmë, sepse ka aplikuar për dokumenta, është një shtetase e cila jeton në Itali me gjithë dokumentacionet e rregullta, megjithatë, në qoftë se ajo të ndjek, është në dëshirën e saj, pra në qoftë se ajo dëshiron të telefonojë apo jo. Por unë doja sonte t'i bëja një thirrje ose më mirë një apel, siç ja bën nëna vajzës së saj. Duke i kujtuar ato vitet vështira që ju i keni rritur me aq sakrifica dhe me aq mundime fëmijët tuaj. Unë do t'i bëj një apel Marselës, do t'i them të marri telefonin e të më bëj një telefonat. T'i kujtoj gjitha ato vujtet e në mama sajën që kam 6 vjetë që po e ndjek këtë emision. Nuk kam rreshtur të zonja Ida sa ardhur i këtu dhe jeni dëshmimtar vetë. Prandaj dua që ajo të bëhet e gjallë, vetëm të marri telefonin e të më thotë mama jam shumë mirë. Në qoftë se nuk arrin që ajo të vi, vete unë atje ku të jetë ajo ti, zonja Ida. Vete kërkoj unë. Unë do doja të kthesh te kamera me të kuqe dhe ti flisje Marselës sikur e ke përballë. Cila është ajo ai mesazh apo ajo gjë që ti dëshiron? Mesazhi im është këtu. Dëgjoj Marcela, në qoftë se më dëgjon, edhe në qoftë se më shikon këtu ku jam në këtë emision, do të lutem shumë mamaja. Merre telefonin, folëm një fjalë të më thuash mama jam shumë mirë. Edhe në qoftë se nuk të jepet mundësia që të vish, vjen mamaja kudo që ti je të gjejum. Sa vite u bën që nuk e keni parë vajzën? U bën 18 vite, zonja Ida. E sa vjet nuk ja keni dëgjuar zërin? Edhe sa 7 vjet pa ja dëgjuar zërin. Dua ta di ku është, me kë është, si është. Paktën ta shikoj një herë sa jam gjallë, zonja Ida, se ne nuk po bëjmë lart, vetëm po bëjmë poshtë. Jemi të sëmurë, si unë, edhe im shoq me ilaçe në xhep kemi ardhur, në çantë, se nuk durojmë dot. Kaq ç'të them me zonja Ida. Unë sonde shpresoj mos marr një numër telefoni nga ajo. I lutem shumë. Le ta shpresojmë deri në fund të emisionit. I lutem shumë kush Neritan Cekës, ambasadori ton që është në Rom, ai që dërgoi fotografin edhe u bazova që e kam gjallë, të më dërgoj edhe një numër telefoni që t'ja dëgjoj një herë zërin. Me nuk kam ç'të them zërin. Ç'a të them me? Nuk po duroj dot me. Kanë kaluar shumë vite, është e drejtë ajo që ai apel që ju jeni duke bërë tani për vajzën, sepse jeni nënë dhe dëshironi t'i dëgjoni zërin. Duke ditur se ajo nuk ka asnjë arsye pse të mos kontaktoj me ju. Kanë kaluar shumë vite dhe thjesht sot kam ardhur smur zonja Ida, nuk kisha mundësi më dhimbte zemra, edhe tash që prisjem atje për jashtë, isham shumë e smur. Nuk po duronjam dot më. Ç'të them tjetër? Ne do të presim, do të shpresojmë që të kemi diçka konkrete për të paktën për të pasur një numër kontakti, një numër telefoni të Marselës. Jemi shumë afër gjetjes së saj, të paktën disponojmë një foto, disponojmë të dhëna se ku ajo tashmë pra jeton, por duam një numër kontakti dhe kjo është vetëm në dëshirën e vetë Marselës. Megjithatë do të presim, ka shumë persona që ndoshta e njohin, e din ku ajo jeton dhe mundet na ndihmojnë sonte t'ia çojnë mesazhin e nënës për të telefonuar në emisionin ton dhe për ta bërë këtë bashkim pikërisht në këtë studio. Ndërkohë që dhe një herë ju mund të kontaktoni me ne në numrat tanë të telefonit, i keni të afishuar në ekranin tuaj, mund të dërgoni një mesazh, pra edhe në numrin celular, i cili ka vlerë një mesazh të thjesht, nuk ju kushton. Marcela, nëse më dëgjon, telefonoj sa më shpejt në nënës tënde. Vetëm zëri jo do të ngrohte zemrën e saj. Atëherë do të jemi në pritje këtë mbrëmje
në lidhje me historinë e Marcela Çakos dhe kalojmë tek një rast tjetër. Sonte, siç u thash, është numër i madh të rastesh për të publikuar, por përpara se të kalojmë tek një rast i cili ka ardhur në fakt urgjent javën e kaluar në emisionin ton, do doja pak dhe një herë të ngeleshim tek historia e Altin Zekës. E them këtë sepse gjatë publikimit të tij, historisë të tij javën e kaluar, sërish një bum i madh telefonatash, informacionesh, dëshmimtar të ndryshëm kanë ardhur në studion ton, në zyrat tona, duke na trumbetuar një fakt të rëndësishëm që akoma nuk është zbuluar dhe nuk është vërtetuar zyrtarisht deri në këto momente, se Altin Zeka është shëndoshë mirë dhe jeton në Angli. A është i vërtet ky fakt, ngelet për të verifikuar. Megjithatë, unë do doja të japja fjalën Bernardit për të bërë një përmbledhje pra të gjitha atyre të dhënave që ne kemi mbledhur momentalisht për historinë e Altin Zekës dhe cila është ajo thirrje që ne bëjmë sonte për gjithë teleshikuesit që na ndjekin nga Anglia. Bernard, mirëmbrëma. Mirëmbrëma Ida, në fakt thirrja mbetet për të gjithë shqiptarët që na ndjekin në këto momente nga Anglia, jo vetëm nga Londra, por edhe nga zonat të tjera të Anglisë. Pasi informacionet gjatë kësaj jave, siç e thatë dhe ju, kanë qenë të shumta dhe kanë ardhur për zona të ndryshme të Anglisë. Megjithatë, momentalisht mund të them se ne jemi përqendruar në Londër, pasi në bazë të informacioneve që kemi marrë, na është thënë se mbasi mund të vazhdoj të jetoj në zonën e Crystal Palace në Londër. Bëhet fjalë gjithnjë për Altin Zekën, 31 vjeçari nga Vlora, i cili që nga data 4 nëntor e vitit 1998 ka shkëputur kontaktet me të afërmit nga Pyrgos i Greqisë. Unë vazhdoj të bëj thirrje sërish të gjithë shqiptarëve që na ndjekin. Informacioni më i rëndësishëm që ata mund të japin është natyrisht nëse ata disponojnë një numër telefoni apo një fotografi të personit i cili po kërkohet, pasi janë plot 15 vite që kanë kaluar dhe familja vazhdon të jetojë me ankth, pa e ditur mbi të gjitha dhe pa qenë të sigurt nëse ai vazhdon të jetë gjallë. Por ne vazhdojmë të mbajmë shpresë për shkak të gjithë këtij lumi të madh informacioni që ndoshta vërtet mund të jetë në Angli, por edhe sonte me shumë mirësi presim informacionin që teleshikuesit do na sillin nga Anglia. Do të jemi në pritje, pra edhe një herë ju mund të kontaktoni numrat tanë të telefonit, i keni të afishuar në ekranin tuaj, do doja edhe një herë t'i bëja publike për gjithë ju që i merrni jashtë territorit të Shqipërisë. 00355 45 30 33 00 dhe 355 45 30 33 11. Gjithashtu mund të dërgoni informacionin tuaj dhe në numrin celular nëpërmjet mesazhit, i cili nuk ju kushton, pra është një mesazh i thjeshtë, si dhe në këtë numër nuk mund të telefononi, vetëm të dërgoni pra mesazhin tuaj. Kemi diçka tjetër? Në fakt dua të bëj shkurtimisht publike edhe të dhënat e një personi, është një rast i cili familjarët na kanë sjellë këto ditë. Bëhet fjalë për zotrin me emër Bujar Fida, 52 vjeç nga qyteti i Tiranës, i cili që prej datës 1 korrik 2013 ka kryer telefonatën e fundit me familjen këtu në Tiranë. Dhe që atëherë nuk dihet asgjë rreth fatit të tij. Për herë të fundit ai ka telefonuar nga Selaniku i Greqisë, ku edhe kishte kohë që punonte dhe jetonte. Familjarët janë në studio dhe ndoshta mund të kenë ndonjë detaj. Kemi të ftuar pra në studio bashkëshorten e Bujarit, zonjën Ismete, si dhe vajzën e tij Anisën. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mos u mërzit zemër, shpresojmë që të kemi lajme sonte, na ndjekin shumë shqiptar nga Selaniku, aty ku babi ka shkuar. Megjithatë mund më jepni me pak fjalë si është historia e Bujarit. Bujari ka jetuar ka vite që punon në Greqi, njerë mirëmbrëma. Faleminderit për emisionin. Edhe është i 5 muaj që nuk të nakon. Ka vite që... Si ka qenë në momenti fundit, ai kishte ardhur pra me pushime? Me datë 19 ka qenë në Shqipëri, qershor. Dhe në datën 21 ka qenë dita e fundit që është larguar nga Shqipëria, 2 ditë para zgjedhjeve. Pra, në 21 qershor ai është larguar nga Shqipëria drejt Selanikut, aty ku ai punonte dhe jetonte. Dhe e dim që ka arrit në Selanik, në vendin e punës. Ka telefonuar? Ka telefonuar deri në datën 1. Po. Data 1 ka qenë dita e fundit e kontaktit me telefonat. Mas 3 ditësh, nga data 3, unë e ka marrë vesh që diçka kishte ndodhur, ai kishte ndodhur, më njoftuan se unë nuk dija gjë. S'ka shkuar as në punë, as në banesën ku ai jetonte. Kishte 3 ditë që nuk ishte larguar nga puna. Natën 1 kishte marrë rrogën dhe ishte larguar. Ju thatë se ai jetonte në Selanik?
dhe punonte po në Selanik. E dini në çfarë zone të Selanikut? Nuk e di, goca ka qenë atje zonën, nuk e di, po kam një numër kontakti që kam çunin e hallës atje afër. Mund të bëjmë një lidhje Benard sonte me këtë person, sepse për çdo informacion që mund të vi sonte për bujarin, mund ta kemi ndihmes, por edhe grupin tonë të vullnetarëve në Selanik, si edhe të gjithë ata që na ndjekin, gjithë ata shqiptarë që na ndjekin momentalisht nga Selaniku, nëse pra edhe njërë e kanë parë dhe din se ku ndodhet Bujar Fida, do t'i luteshim të kontaktoni me emisionin tonim duke ndjekur dhe foton e ti. Bujari është 52 vjeç aktualisht, apo jo, dhe të paktën simbas të dhënave nga një koriku i 2013-ës, ai ka shkuar në punë, ka marrë rrogën dhe nuk mëtej, nuk dihet se çfarë drejtimi ka marrë. Neve atë ditë që kemi kontaktuar, që na njoftuan që nuk është në punë, një numër telefoni, ai e ka pasur të hapur një numër telefoni. Dhe në momentin kur ne kemi ra telefonit, telefoni u mbyllë dhe nuk u hapë. Ju keni bërë denoncim në polici? Po, kemi bërë në Greqi. Në Greqi. Policia greke çfarë ju ka thënë? Shkoj me gjithë vllain, kam bërë denoncim atje. Ata janë në kërkim, po përgjigjen nuk na kanë kthyer. Në pyetje kanë marrë pronaren dhe në Selanik, në çfarë zone dhe njëherë ka jetuar, nëse është e mundur, sepse nuk e mbani mend. Brenda në Selanik? Cila edhe me çfarë punë merrej? Ku punonte? Në një magazin. Petatiku, unë se si thoshin atë vendit. Sa vite kishte që jetonte dhe punonte në Selanik? Ka 10 vjet. 10 vjet. Ishte me dokumenta të rregullta? Po, me dokumenta të rregullta. Ndërkohë që ju keni bërë denoncimin dhe në policinë greke, ai ka qenë me dokumenta të rregullta, këtu në Shqipëri keni bërë denoncim në polici? Vajtëm neve, shkova unë atje dhe më thanë që nuk ka nevojë këtu, se nuk ka humbur këtu. Se ka humbur atje, nuk ka humbur. Ndërkohë që të paktën të doja gjatë më ndihmoni edhe një herë me foton e Bujar Fides, është 52 vjeç, është nga Tirana. Dhe jemi duke ndjekur dhe foton e ti, flokët e thinjura, paksa syt kafe. Ka pas në një shenjë dalluese dhe sa i gjatë ka qenë? 1,90 i gjatë. 1,90, pra ka qenë i gjatë në një shenjë dalluese në fytyrë apo? Jo. Në qoftë se ka qenë i rregullt në kontaktet e tij, zakonisht telefononte. Mund të shkonte shumë rrallë, mund të shkonte një javë, për ditë, njërë 2 ditë, njërë 3 ditë. Kur ju keni shkuar në Selanik dhe keni kërkuar e fatë ti, keni bërë dhe denoncimin, në banesën që ai jetonte me shokë të tjerë apo vetëm fare? Është kontrolluar në banesë gjithë shka, në qoftë se ka marrë në një send me vete apo... Jo, robat atje dhe ca dokumenta kishte lënë atje të punës. Pasaport, ka me vete, kartë identitet, i ka me vete të gjitha. Po? Edhe në internet, ai ka punuar në kompaninë Petahti, e cila është me qendër në Kalohori të Thesalonikit. Petahti? Në Selanik. Dhe njëherë për të gjithë jemi duke ndjekur foton e Bujar Fides, sot duhet të jetë 52 vjeç, dhe njëherë japim të dhënat pra në kompaninë Petahti. Petahti në Kalohori të Selanikut. Të Selanikut. Të shpresojmë që mund të ketë dhe shqiptarë të tjerë. Ka pas në një shok atje, apo ka pas rreth shoqëror personat të tjerë të cilët e kanë njohur dhe ka kontaktuar me ta, jenë interesuar? Te puna nuk njohim njëri. Nuk njihni asnjë. Neve jo, si familjar. Kurse çuni hallës edhe mund t'i njohë shokut atje. Në momentin e fundit, kur ju keni folur në telefon, keni folur me ta, apo që nga momenti që ai ka ikur s'ka telefonuar, më vetëm ju ka dërguar lajm se ka mbritur? Jo, lajmin e kemi marrë nga të tjerët neve, ky nuk ka njoftuar fare. S'ka marrë fare në telefon? Kur ka arrit në Greqi, apo... Kur ka arritur në Greqi, flasim, ju ka telefonuar? Po, kemi kontaktuar deri në datën 1. Deri në datën 1. Pra, në këtë bisedë të fundit të tij telefonike, ju ka treguar diçka, ka qenë e mërzitur, ka qenë apo si zakonisht? Si për herë. Si për herë. Të shpresojmë që të ketë lajme sot për të, dhe njërë nga një koriku i këtij viti ai është larguar në drejtim të paditur dhe që nga ai moment nuk dihet fati i tij, këtu qëndron dhe pika 0. E zhdukjes Bujar Fides, 52 vjeçarit nga Tirana, i cili prej 10 vjetësh kishte emigruar në shtetin grek, aty ku ai jetonte dhe punonte, por vazhdimisht kthehej edhe në familjen e tij, si dhe i telefononte pothuajse për ditë familjarëve. Është rreth 1,90 i gjatë, me flokë të thinjura dhe syt kafe. Në qoftë se ai u ndjek sonte, të shpresojmë që
tjetë shëndoshë e mirë të këtë shkuar diku, apo nuk e dim çfarë mund t'i ketë ndodhur, ose personave që e din ku ndodhet, çfarë do t'i thoshit? Unë nuk i them gjë tjetër përveç se një telefonat, kushdo që e ka parë të njoftoj me një fjalë në radhë të parë, të njoftoj në televizora, kudo që të jetë, edhe në rast se ai shpresojmë që të jetë i gjallë, në rast se është i gjallë, të bëj një telefonat vetëm thjesht që jam shëndoshë e mirë për prindrit e vet, për fëmijët, për gjithë rrethin familjar që na rrethon. Ju jetoni këtu në Tiranë apo jo? Përpara se ai të largoheshe nga Shqipëria, kishit ndonjë mosmarrveshje, kishte diçka apo gjithçka? Mosmarrveshje, nuk kemi pas ndonjë mosmarrveshje, me fjalë. Ja, u bëj këtë pyetje për t'ju marrë vesh pra se çfarë mund të ketë ndodhur. Edhe atë ditë e kuriku se ishin zgjedhjet, ishin ardhur për të votuar, thash, rridhe këto 2 ditësh, se janë dhe zgjedhjet edhe pushime ke. Mos ik, se ishte ditë e premte atë ditë që iku. Ajo tha do iki, tha se ka mallë se më zem punën. Nuk votoi, por iku, në datën 21 iku. Në datën 21 iku. Dhe ne kemi kontaktuar që me datën 21 ka dalë, domethënë se kemi pyetur atje, dhe ka dalë, nga kufiri ka dalë. Pra në 21 qershor, deri në një korik, ju keni pas kontakte, telefonata e fundit ka qenë në një korik, dhe nga një koriku ai është dukur pa lënë adresën. Të shpresojmë sonte pra edhe një herë të publikojmë foton e tij për të kërkuar ndihmë të gjithë atyre që na ndjekin nga Selaniku. Edhe një herë japim të dhënat Benart se ku ka punuar në Selanik, në çfarë zone të Selanikut, dhe për të gjithë shqiptarët që na ndjekin ndoshta nga Kalohori, të paktën kështu është bërë ditur. Nga në një kompani Petahti në Selanik, e cila të paktën që shohim edhe në internet është një kompani e cila merret me import-eksport me mallra. Kjo është informacioni që gjejmë, edhe po flasim konkretisht dhe po kërkojmë fatin e Bujar Fides, 52 vjeçarit nga Tirana, i cili që prej datës 1 korrik 2013 ka shkëputur kontaktet me të afërmit pikërisht nga Selaniku. Atëherë do të jemi pritje të shikojmë se çfarë informacionesh do të vinë sonte për Bujarin, të shpresojmë që kryesorja të jetë shëndoshë e mirë dhe pastaj gjithë të tjerat do t'i mësojmë me kalimin e kohës, por kryesorja është që të jetë shëndoshë, të jetë një jetë. Atëherë, do t'jemi në pritje, në qoftë se ka diçka në lidhje me Bujarin, më njoftoni, edhe njëherë mos nguroni të telefononi në numrat tanë të telefonit, jeni duke ndjekur foton e Bujar Fides, i cili është zhdukur nga data 1 korrik i vitit 2013 nga Kalohori i Selanikut. Këto janë të dhënat, ka punuar në një kompani import-eksport, ndoshta në një magazin, si thonë dhe familjarët e quajtur Petahti. Këto janë të dhënat që ne disponojmë për momentin në Kalohori të Selanikut, në qoftë se ka persona të cilët jetojnë në këtë zonë dhe e kanë parë Bujarin, e din se ku ndodhet apo kanë dëgjuar diçka, do t'i luteshim të kontaktonin me njëherë në emisionin tonë. Pra në numrat tanë të telefonit, të cilët i keni të afishuar në ekranin tuaj, fal kompanisë Neofon. Atëre, Seda, kalojmë tek rasti tjetër. Po, Aida, atëherë natën e sotme do të prezantoj historinë e një djali i cili kërkon nënën e tij biologjike. Ai quhet Klodian Gjasufa, është i lindur në datën 12 shkurt të vitit 1984 në Tiranë. Aktualisht Klodiani është i birësuar, ka krijuar madje edhe familjen e tij të re, ka dhe një fëmijë të vogël, por pas kaq vitesh ai kërkon të njohë nënën e cila e solli në jetë. Sipas verifikimeve që ne kemi arritur të bëjmë me identitetin e tij, duhet të theksoj se aktualisht ai nuk mban emrin Klodian, pasi prindrit të cilët e kanë birësuar i kanë ndruar identitetin e tij, por emri Klodian është emri të cilët ja ka vënë nëna e tij biologjike. Sipas këtij emri, Klodian Gjasufa, ne kemi arritur të gjejmë të dhënat e tij biologjike. Emri i babait të tij është Boris, ndërsa emri i nënës është Alma. Datëlinja e tij nuk është ndryshuar, 12 shkurt 1984 dhe ka ardhur në jetë në maternitetin e Tiranës. Edhe një herë 12 shkurt 1984. 84. Këto informacione ne kemi ka qenë Klodian. Klodian, po. Ka lindur në maternitetin e Tiranës. Po, këto informacione ne i kemi marrë nga shtëpia e fëmijës dhe nga materniteti aty ku ne kemi filluar takimet. Pra këto janë të dhëna zyrtare. Ndërkohë që kërkohet pra nëna, ai kërkon nënën e tij,
Alma Gjasufaj. E cila e ka lindur në vitin 1984 dhe njëherë datëlindja e saktë? 12 shkurt 1984, më falë. Okej, atëherë do të jemi në pritje të shpresojmë se dikush do të telefonojë edhe për Klodianin. Ky është emri i tij, të cilin ja ka vënë nëna e tij biologjike, sot ai si është identiteti i tij sot? Djali nuk dëshironte ta. Okej, atëherë do të jemi në pritje të shikojmë se cila do të jetë lëvizja nga ana tjetër dhe kalojmë tek Stela. Stela, mirëmbrëma. Shëndetje gjithëve, do vazhdojmë të kërkojmë sërish fatin e Arveno Xhelilaj dhe jemi duke kërkuar në shtetin Zviceran. Po jap edhe të dhënat e tij njëkohësisht. Arveno Xhelilaj sot duhet të jetë 33 vjeç. Ai rezulton i humbur që prej datës 13 prill të vitit 2013 në drejtim të paditur. Pista të shumta kërkimi u hapën për fatin e tij, por ne kryesisht jemi përqendruar në Zvicër pasi aty kanë ardhur informacione të shumta ku bëhej fjalë se ishte parë në disa qytete të Zvicrës. Sonte në linjë telefonike për më shumë të na japi disa informacione më të fundit. Po, me bashkëpunëtorin tonë më të ri, zotin Astrid. Astrid Ajvazi. Po. Drejt për së drejti nga Zvicra, mirëmbrëma Astrid, përshëndetje. E kemi mirëmbrëma? Linja numër e kemi telefonatën. Linja numër 1 regjia. Mirëmbrëma Astrid, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje, Ida, mirëmbrëma. Unë fillimisht dua t'ju falenderoj, ju përshëndes për gjithë pra disponimin tuaj dhe gjithë punën që jeni duke bërë në lidhje me historinë e Arveno Xhelilajt. Pasin dyshojmë duke marrë parasysh dhe gjithë informacion që kanë ardhur nga java e kaluar për një djalë që mundet të ketë udhëtuar me një linjë autobuzash nga Kosova drejt Zvicrës. Të paktën me këto informacionet që ne ja u kemi kaluar dhe nëpërmjet gazetarëve të emisionit, kemi diçka për cilën dëshiron t'ju bësh thirrje në këto momente, pra Astrid, apo kemi diçka konkrete që mund të publikojmë? Fillimisht është nder dhe kënaqësi që t'jem pjesë e stafit tuaj dhe Faleminderit. mundohem sa të pak t'i shuajmë ato plak në zemrat e prindve që janë për këta njerëz që jo pranë tyre për momentin. Rastin Arveno Xhelilaj kam përcjell prej fillimit. Kam rastin që mund të jetë diku në Zvicër, fillimisht ishte Syriu në pyetje, pastaj Gjenevë, Lozan, dhe qytete të ndryshme. Në bazë të informacioneve që kam gazetarëve të juaj, kam bërë kërkime isha dhe në policinë regionale, kantonale, mendoj këtu në kanton Argaus, kryesisht në qytetin për cilën flitet se mund të ishte Arveno Xhelilaj. Fatkeqësisht nuk ekziston një person me emër tillë, të paktën me emrin e tij dhe datëlinjën që kemi, ka hyrë dhe ka dalë në Zvicër. Domethënë policia bëri kërkimet. Të paktën po. Dhe si Arveno Xhelilaj nuk ekziston. Të paktën me identitetin e tij nuk është asnjë person i cili mund të jetë ndaluar nga policia zviceriane apo mundet të jetë diku i regjistruar. Ndërkohë që simbas informacioneve që kanë ardhur në emisionin ton mundet të ketë identitet tjetër, pasi të gjitha dokumentat, pasaportën e tij e ka lënë në shtëpinë e tij në Vlorë. Megjithatë, sonte të shikojmë se çfarë zhvillimesh të tjera do marrë historia e tij dhe ne do t'ja u kalojmë çdo të re që do të dëgjojmë. Po, Aida, unë kisha lutur një kostisht dhe gjitha ata që në t'japin sa dhe pak informacione për rastin e Arveno Xhelilaj. Po? Që jenë mundësisht pak më sakt për vendin ku është parë Arveno Xhelilaj, që mund t'jon më të marrë informacione më sakta. Atëre, të falenderoj shumë Astrid, unë shpresoj që apelin tuaj ta kenë dëgjuar të gjithë teleshikuesi që ndjekin emisionin tonë sonte drejt për së drejti, dhe duke marrë parasysh se çdo informacion që vjen, të gjitha këto informacione verifikohen në kohë reale dhe nga juve dhe ndoshta edhe nga grupi i vullnetarëve që i bashkojnë dita ditës emisionit Njerëz të humbur. Astrid, unë të përshëndes, të falenderoj, nëse do të kemi diçka konkrete sonte, do të kërkojmë sërish linjën me ty. Patjetër, Aida, unë do t'jem në dispozicionin tuaj dhe për çdo informacion të mundshëm, unë do t'jem këtu dhe mbesim me shpresë që nuk do të zgjasin edhe gjatë kërkimit tona, por do të lajmërohet faktën. Të shpresojmë. Unë të falenderoj, të përshëndes për momentin, ndoshta dëgjohemi më vonë, Astrid. Të falenderoj shumë, të përshëndes nga Tirana. Atëre ishim në një linjë telefonike me bashkëpunëtorin tonë më të ri nga Zvicra, zotin Astrid Ajvazi, i cili është duke bërë kërkime, ulumtime
gjatë gjithë sa jave në lidhje me historinë e Arveno Xhelilaj, duke marrë parasysh për një djalë jashtëzakonisht të ngjashëm të i cili ka udhëtuar me një linjë autobuzash nga Kosova, nga Prizreni, dhe mendohet se ka përfunduar në Zvicër, ka pasur disa të dhëna të tjera në lidhje me fatin e Arveno Xhelilat. Për momentin ndoshta nuk do t'i bëjmë publike, sepse ja kanë kaluar pra bashkëpunëtorit ton, por dhe disa vullnetarë të emisionit ton, cilët janë duke kërkuar, ndërkohë që ju mund të vazhdoni telefononi nëse keni parë diku atë, apo nëse dini diçka më tepër në lidhje me fatin e tij. Kalojmë tek rasti tjetër. Kalojmë tek Dorina. Mirëmbrëma Dorina. Edhe natën e sot me Aida do kërkojmë fatin e Lorena Shatrafilit, vajzës 48 vjeçare sot, e cila rezulton e humbur për familjarët e saj që në datën 9 shkurt të vitit 1994, vend në të cilën ajo ka humbur dhe gjurmët e saj është shteti grek. Kërkimet kanë vazhduar nga ana jonë për rastin e Lorenës. Duhet të themi që kërkimet në rrugë zyrtare fillimisht kanë nisur në gjendjen civile të Tepelenës për të marrë pasi vendlindja e saj është Luzati Tepelenës dhe për të marrë një informacion më të saktë në qoftë se gjithmonë duke i referuar informacionet që mbërriti javën e kaluar në emisionin tonë, që një vajzë e ngjashme me Lorenën mund të ndodhej në shtetin grek, në Athinë, në një lagje të saj, në një zonë të quajtur Piqerni. Të paktën duke marrë parasysh të informacion kanë filluar kërkimet e para në këtë zonë. Dhe çfarë kemi në vendlindjen e saj, në gjendjen civile, është kontaktuar punojësja e gjendjes civile, e cila na ka dhënë. Dorina, të kërkojnë ndjes, idhemi në rastin tjetër sepse sapo ka mbritur me sa duket është dëgjuar mesazhi i mamas së Marselës në anën tjetër. Ka mbritur një informacion e cila ka dhënë një të dhënë tjetër në lidhje të rëndësishme, me sa duket për Marsela Cakon. Dhe bëhet fjalë jo më larg pra se 4 prillit vitit 2013, apo jo? Ka informacione, di se ku... Atëre, me sa duket të shpresojmë deri në fund të emisionit. Në qoftë se kemi diçka konkrete, një numër telefoni, të paktën ta lidhim nënën sonte me vajzën. Dorina, të kërkojnë ndjes, mund të vazhdosh, pra jemi përqendruar në Athinë, në zonën e Piqernit, afër Palinit, për gjithë shqiptarët që na ndjekin momentalisht nga Athina dhe që mundet të ndihmojnë, dhe ndoshta e kanë njohur Lorenën dhe e kanë parë, edhe njëherë Lorena është larguar nga viti 1994 nga Luzati Tepelenës. Në gjendjen civile të Tepelenës u mor informacioni që duke qenë se bëhet fjalë për vite shumë të hershme dhe të gjitha dhënat e personave, individëve të caktuar kanë qenë në regjistrat zyrtar, ndërkohë nga 2009 dhe në vazhdim janë hedhur në databazë elektronik dhe sipas përgjigjes të marrë nga ana e saj figuron në trungun e familjes vetëm Lorena Shatrafili. Pas vdekjes prindërve të saj, motra dhe vëllezërit kanë krijuar familjen e tyre, kështu që ajo figuron në trungun familjar. Po, për një informacion më të detajuar, në qoftë se është trequr një certifikat ose nëse është pajisur me pasaportë shqiptare. Kjo të merr pak kohë, pasi punojësja e gjendjes civile do të fillojë një kërkim më të detajuar. Më pas kërkimi jon ka vazhduar në Ministrinë e Brendshme për të marrë një informacion tjetër, në qoftë se është bërë ndonjë aplikim nga shtetëse Lorena Shatrafili për marrjen e një pasaporte, çka do ta lejonte ato që të largojnë në një shtet tjetër. Dhe në fakt dua të falenderoj Ministrinë e Brendshme, në momentin e parë që ne kemi bërë kërkesën, menjëherë janë përgjigjur të gatshëm për të na ndihmuar. Në qoftë një person me këtë identitet ka tërhequr pasaport dhe këto vitet e fundit që ne flasim. Pra që kur kanë dalë pasaportat e reja biometrike në Shqipëri, për të vërtetuar pra se ekzistencën e saj në jetë, sepse që nga viti 1994, frika me madhe që kanë familjarët e saj është në qoftë se atë jemi duke kërkuar mes të gjallëve. Le ta shpresojmë që ajo të jetë shëndoshe mirë dhe të gjitha të dhënat që vinë nga Athina, e pikërisht nga zona e Piqernit, për një vajzë të ngjashme me origjinë nga Tepelena, që ka shumë vite që nuk kontakton me familjen, të jetë vërtet Lorena Shatrafini. Megjithatë, jemi në pritje rreth informacioneve zyrtare të shtetit tonë, por ndërkohë kërkojmë tani në shtetin grek. Janë bërë kërkimet e para në bashkinë e Piqernit. Ka filluar fillimisht dhe atje kërkimet, nga biseda që kemi zhvilluar me punojësen e gjendjes civile atje. Dhe për këtë, Dorina, do t'ishte mirë të falenderonim një zonjë e cila ka ndihmuar shqiptare vullnetarisht në lidhje me historinë e Lorenës dhe është duke na dhënë pra shumë mënyra kontakti për të lidhur dhe për të marrë vesh në qoftë se ajo me këtë identitet është regjistruar edhe në shtetin grek. Ndërkohë që cilat janë të dhënat e tjera?
Rasti si që kemi theksuar është këtë javë prezantohet dhe në emisionin analog. Është kërkuar ndim pra edhe në emisionin Fostotunel. Jemi në pritje dhe nga ana e tyre për një informacion më të detajuar, gjithashtu dhe është kontaktuar vullnetari jo në një zonë aty përreth Athinës, i cili së bashku me disa persona të tjerë shqiptar janë treguar të gatshëm në kërkimin e shtetases Lorena Shatrafili. Ndërkohë që unë do doja regjia të më ndihmonit me foton e saj. Vërtet është një foto e vjetër, është një foto që nuk duken mirë tiparet e Lorenës, por është e vetmja foto që disponojnë familjarët nga viti 1994. Duhet thënë se kolegët tanë pra të emisionit Fostotunel, dritë në tunel, i cili zhvillohet në kanalin Alfa në Greqi, kanë marrë përsipër që këtë të premte në emisionin e tyre të drejtë për së drejtit publikojnë historinë e Lorenës, duke pritur telefonata dhe informacione dhe nga audienca greke, por dhe nga emigrantës shqiptarë të cilët të ndjekin emisionin dhe aty, pra për një qëllim për të kthyer këta njerëz pranë familjes. Duke qenë pikërisht tek ky emision, pra tek emisioni Fostotunel, ata kolegët tanë grek kanë kërkuar dhe ndihmën e emisionit tonë për të publikuar një person i cili është gjetur pra në rrethana shumë të dyshimta, ndërkohë që këto momente unë do t'jap vetëm të dhënat dhe datën. Nuk dihet se kush është personi, por ata kanë kërkuar që ne të publikojmë foton dhe të dhënat e tij, pasi mendohet se mund të jetë shqiptar. Është gjetur në 8 mars të vitit 2012 një person, mendohet sipas autoriteteve greke se mund të jetë shqiptar, i cili është shtruar në spitalin e Larisës. Sipas të dhënave që kanë ardhur, ndoshta mundet të jetë i aksidentuar, por mbas 20 ditëve fatkeqësisht ai ka humbur jetën po në këtë spital. Nuk dihet identiteti i tij, është i gjatë rreth 1,70 cm. Ndoshta nga momenti në moment dhe gjatë orëve të mëvonta të emisionit, ne do të publikojmë edhe një foto të tij që disponojnë kolegët tanë pra në emisionin Fostotunel në Greqi për ta publikuar në emisionin tonë dhe për të ndihmuar familjarët e tij se kush është ky person. Ne në fakt kemi bërë një kërkim nëpërmjet rasteve që kërkojmë në emisionin tonë dhe nuk është se kemi identifikuar foton e këtij personi me një nga personat e humbur që ne kërkojmë në shtetin grek, megjithatë, ndoshta në orët e mëvona nga momenti në moment presim dhe foton që të vi pikërisht nga kolegët tanë në Greqi. Kalojmë tek rasti tjetër, Albano. Rasti që do të prezantojmë sot është rasti i shtetasit Ilmi Cani, që kemi prezantuar dhe në emisionin e kaluar. Për t'u rikujtuar paksa historinë e tij, Ilmiu sot kërkohet nga familjarët e tij. Ai është nga Dibra dhe në momentin që ne e kërkojmë sot, ai është 31 vjeç. Në pas viteve 90, Ilmiu ndonë se në mosh fare të vogël emigron për në Greqi, ku sipas emigrantëve, sipas familjarëve, ai ishte punonjës në ndërtim. Në vitin 2003, Ilmiu largohet për në Belgjik, ku njihet me një bashk qytetar të tij nga Dibra, i quajtur Edvin Doda. Prej 2 vitesh, Ilmiu ka jetuar te pronari i tij, i cili quhej Roni, pronari i cili jetonte në Belgjik, prej 2 vitesh aty jetoni, dhe ka shkëputur kontaktet në 5 maj të vitit 2011, ku telefonata e fundit ka qenë me të vëllan, pikërisht me Nezirin. Pas kësaj date nuk dihet asgjë më për Ilmi Canin, por në një nga gazetat belge, Aida, thuhet ka dalë një shkrim për humbjen e tij, ku ka dalë me emrin jo Ilmi Cani, por me emrin Hasan Cara. Pra me këtë emër njihet në shtetin belg. Njihet me emrin Hasan Cara. Do të theksoj këtu që ka ardhur dhe një informacion i fundit në datën 20 nëntor. Përpara se t'japim informacionin, do doja të bënim një lidhje dhe me Linditën sonte drejt për së drejti nga Brukseli për të marrë vesh se ku kanë arritur dhe pra njerëzit të tanë, Lindita së bashku me grupin e saj në Belgjik. Ndërkohë, mirëmbrëma Lindita, linja nëmër 1 regjia. Lindita, mirëmbrëma. Përshëndetje. Mirëmbrëma Ida, përshëndetje. Të përshëndes nga Tirana, të falenderoj për gjithë punën që ke bërë edhe këtë javë në lidhje me fatin e këtyre personave të cilët nuk kanë kontakte me familjarët e tyre. Edhe unë ju falenderoj juve Aida dhe përshëndes stafin rast parë, publikun që ndodhet në studio, dhe të gjithë teleshikuesit që ndjekin në rrugë toksore dhe satelitore, që janë një mbështetje e madhe në dhënien e informacionit, ku aty mund kemi dhe shpresën më të madhe tek audienca që na ndjek.
Lindita, në lidhje me historinë e Ilmiut, i rikthehemi sërish edhe sonte, pasi ne e publikuam edhe javën e kaluar dhe në fakt ka ardhur një informacion i rëndësishëm të cilin do ta publikojmë dhe më vonë, por ndërkohë, në lidhje me kërkimet që ka bërë dhe policia belge, është zbuluar diçka e re apo ka ngelur sërish të pranë ato pista që kanë qenë të dyshimta? Aida, dosja e Ilmicanit, i datimi 28/4/1982 nga Zaldarda e Dibrës, ka humbur në vitin 2011 me datën 5 maj të 2011. Kështu është data eksakte e zyrtarizuar në Policinë Federale. Pra është një dosje voluminoze e cila është në hetim, por nga të dhënat shumë konfidenciale, të marra shumë konfidenciale, rezulton që ka shumë dëshmitar, por njëri nga ata është shumë shpresdhënës, do të them, në informacionin e tij që ka dhënë, por për arsye të hetimit dhe të konfidencialitetit për momentin, për arsye se dosja është në hetim, nuk mund ta bëjmë publike në ajër, por du të citoj një dëshmi tjetër, Aida, për arsye se unë kam mbledhur shumë dëshmi të cilat janë intervistuar pranë autoriteteve federale belge, gjithmonë flasim të Policisë Federale belge, por që audienca dhe marrja në pyetje edhe shumë dëshmitarëve po vazhdon ende. Megjithatë do të citoj që një nga dëshmitarët ka cituar që ditën e humbjes me datën 5 maj, thot që ai e ka parë duke hyrë në makinë, por hidhet si dyshim dhe hipotezë. Kush ishte personi që e mori në makinë? Ishte pronari i cili strehoi edhe Ilmicani, apo ishte pronari ku punonte Ilmicani? Do të bëjmë di, Aida, Ilmicani punonte më tepër në ndërtim dhe merresh me gips në kohën që ishte, dhe personi në fjalë që është marrë në pyetje, dëshmitari thotë që Ilmiu ishte një djalë shumë sportiv, i gjatë me flokë të zeza të shkurtra, mbante një vash të floriri me shqiponjë, që ati i kishte rënë shumë në sy, dhe kishte një bicikletë që vente dhe kthehesh në punë për nevojat e tij. Sa majta zgjastas ku gjente ai punë. Kishte pasur dhe një kontakt shumë të shkurtër, personi në fjalë është belg dhe jo shqiptar. Ditën që humb kontaktet Ilmicani, ai e ka parë vetë personalisht që hyp në makinë, por nuk di të saktoj, ishte ky padroni ku jetonte Ilmicani, pra i shtëpisë, apo ishte padroni i punës ku punonte Ilmicani. Kush e mori atë ditë Ilmicani në makinë? Lindita, është një pyetje që ne jemi në ndjekje të kësaj përgjigje, për arsye se dëshmitari Aida ka dhënë sa dëshmi, po që nuk mund t'i bëj publike për arsye e timit. Jo, absolutisht. Dhe për rastin tjetër, Aida, të denoncimit që është bërë nga shoku i tij, Edvin Doda, ata ishin shok që ishin prezentuar së bashku për azil kërkim, dhe ky vjen nga Dibra dhe shoku i tij tjetri Artani, dhe këta kanë dëshmuar që kishin lidhje të herpashershme me Ilmicanin, ndryshe i quajtur Hasan Sara, por në momentet që ata kontaktonin për të pirë një kafe, se jetonin larg në distancë me kilometra, ta janë intervistuar dhe janë marrë në pyetje nga Policia Federale, Aida. Këto janë gjitha zyrtare, nuk janë hamendësime apo të marrë drejt për drejt nga personi në rrugë siç marrim informacion. Por janë të gjitha të zyrtarizuara. Lindita, një pyetje do doja të bëja unë, ndoshta je në dijenit na përgjigjesh për faktin e makinës, se thatë pra më përpara se ka dëshmitar që deklarojnë se ai ka hypur në një makinë, por nuk dihet ka qenë pronari i tij ku ai jetonte apo ku ai punonte. Dihet tipi makinës, çfarë makine ka qenë, çfarë tipi, çfarë ngjyre, dihet, është deklaruar. Aida, këto nuk jeten për arsye të konfidencialitet me fjalë ka një hipotezë që a mund të ishte padroni shtëpisë apo padroni ku ai punonte, por për arsye të ruajtjes me fjalë hetimit, nuk mund ta bëjmë publike. Por unë do të bëj publike sonte, Aida, numrin e dosjes së Ilmicanit, 06 që të gjithë mund të kontaktojnë, kjo është e dhënë nga policia, që nuk mund ta bënim publike më parë, por unë kam marrë, si thonë, vendimin nga ata që unë mund ta publikoj, ta bëj me dije, numri i dosjes së Ilmicanit, i cili gjendet në seksionin
e të gjithë të humbërve nga Policia Federale që kërkohet në gjithë botën është 06 05 11 viz CAR. Pra është nga seksioni i cili policia e ka vënë në linjë me datën 17/6, citoj 17/6, 2011 aida, nga prokurori i çështjes që ka dosjen voluminoze të Ilmit Canit. Lindita, thatë pak më përpara se çfarë tipi makine ka qenë apo çfarë ngjyre ka qenë, nuk është bërë publike për arsye hetimi. Megjithatë, mendoj se ndoshta tonin fjala Ida është në hetim dhe duke pasur gjithmonë atë më dyshën dhe hipotezën gjithmonë tek personi i shtëpisë që është pronari Zoti Roni, që ai faktikisht kishte pas shumë hyrje dhe dalje me Ilmicanin, edhe ndërkohë që ai ndodhesh në azil. Pra që ishte azil kërkues, që ishte akoma i pa stabilizuar në një shtëpi banuese, por ishte në një kamp azili si që janë të gjithë kandidatët për një status të rregullt për azil kërkim këtu në Belgjika Ida. Dhe citoj këtu, nga dëshmitarët ukullar që janë marrë në pyetje, dëshmojnë që zotri Roni, i cili jeton në adresën e fundit ku Ilmi Cani humb dhe kontakte me familjarët. Dhe kontaktet është Udban numër 712, kodi postal 3630, Mekelen. Pra Udban numër 712. Gjithmonë hidhesh një hipotezë se zotri Roni në audiencën dhe në intervistën që ka dhënë pranë policisë, dëshmin që ai ka dëshmuar, thoshte që Ilmi Canin nuk e ka njohur asnjëherë dhe nuk ka pasur kontakt asnjëherë. E ka munguar faktin. Në kohë Ilmi Cani kishte hyrje dalje tek zotri Roni. Pra është një hipotezë shumë e fortë dhe një dëshmi, por ai citon që unë nuk e kam njohur asnjëherë, nuk kam pasur kontakt asnjëherë, në të kundërtën e dëshmive të tjera që të tjerët e kanë parë dhe kohën që Ilmi jetonte në kamp. Ai shkonte dhe takonte edhe në kamp. Pra humbja me fjalë edhe zhdukja e Ilmi Canit në datën 5 maj, kjo zyrtare këtu, është nga adresa e fundit të zotri Roni, Udban numër 712, kodi postal 3630, Mekelen. Pra 5 maj 2011 ka humbur çdo lidhje dhe këtu fillon dhe pika 0, është dukes Ilmi Canit. Citoj dhe diçka tjetër, Aida, nga tabulate që janë marrë të policisë, është diçka zyrtare që me ndjekjen e hetimeve është marrë që data 6 maj ka qenë dhe data e mbylljes së telefonit celular të Ilmi Canit. Deri me datën 6 maj të 2011, telefoni celular i Ilmi Canit, Aida, ka qenë i hapur. E kuptoj. Do të thotë që këtu që donë paka shumë hetimi, por për shumë arsye, për konfidencialitet, nuk mund të bëjmë me dije sonte në ajër, por gjithmonë në rrugë zyrtare si që kemi punuar gjithmonë. Patjetër, Lindita, unë të falenderoj shumë për gjitha këto që ju keni grumbulluar, keni kërkuar edhe diçka, Ida, do të shtoj edhe diçka tjetër. Unë kam marrë dhe takim me presidentin e Missing Skinhead.be këtu në Belgjikë, që do të thotë ndihmë për personat e humbur madhor, Josef Deni, dhe ai e ka vënë në skedën e të humburve në gjithë botën, si një person i humbur dhe do të na ndihmonte shumë. Të shpresojmë, Lindita, të shpresojmë që të kemi lajme dhe të merret vesh gjithë misteri i Ilmi Canit. Edhe diçka, Ida, një dëshmitar tjetër belg dëshmon që ai kishte kontaktuar me Ilmi Canin, por që ishte i ardhur me origjinë greke, edhe thot që Ilmi Cani fliste shumë mirë greqishten dhe pak flamist, do thot hollandist, fliste dhe pak hollandist. Ilmi Cani ishte njohur si mirë gjuhë shqipe, greke dhe asaj pak hollandeze. Ku një dyshim edhe i policisë federale në hetimet që janë bërë, ishte se mos ndoshta ishte kthyer në Greqi, sepse Ilmi Cani posedonte dokumentat e rregullta në Greqi. Mirë po, është bërë dhe një lidhje nëpërmjet policisë federale greke, por që asnjëherë nuk është marrë një përgjigje sakt, ku do të thotë që Ilmi Cani ishte pajisur me dokumentat e rregullta në Greqi, të paktën me emrin origjinal të tij.
për arsye se këtu ishte prezantuar si minoren me emrin Hasan Sara. Lindita, duke marrë parasysh se ai fliste edhe gjuhën flamençe, do me thënë hollandisht, familjarët kanë kërkuar dhe në emisionin Vermis, pra i cili është për personat e humbur në Holland, por nuk është zbuluar diçka konkrete. Në fakt, deri tani kemi edhe ca informacione gjithmonë konfidenciale, të cilat na vijnë për një vendodhje tjetër, por që nuk mund ta bëj publike për të dizinformuar dhe publikun. Patjetër, të presim ndoshta edhe mbrëmjen e sotme. Do ta lë këtë në heshtje për arsye të shohim nëse me të vërtet ekziston Ilmi Cani, atje ku ne kemi informata, këto zyrtare gjithmonë flas. Po, e kuptoj, Lindita, edhe javën e kaluar. Shumë pranë me Belgjikën, Aida, shumë pranë me Belgjikën. Po, Lindit, edhe javën e kaluar ka pasur një informacion që ka ardhur drejt për së drejti në emisionin ton. Ndërkohë edhe unë nuk do ta bëj publike derisa të shikojnë dhe ta verifikojnë plotësisht, do të jemi në lidhje ndoshta nëse do të kemi diçka sot, do të kërkojmë sërish lidhjen me ju. Patjetër, unë jam super për informacion që ju mund të merrni, mund ta verifikojnë kohë reale dhe mund të kemi një lidhje tjetër. Unë të falenderoj, të përshëndes dhe punë të mbar. Edhe unë të falenderoj dhe uroj punë të mbar dhe me suksese një emisioni sotëm, inshallah ka sukses deri në fund. Të shpresojmë, Lindita, të shpresojmë. Mirupafshim për momentin. Mirupafshim. Atëre ishim në një lidhje drejt për së drejti me Skype me bashkëpunëtoren ton Linditën nga Belgjika, e cila, siç e dëgjuat, foli hollësisht në gjitha informacionet që dhe nga policia belge, por edhe vetë ajo ka grumbulluar në lidhje me fatin e Ilmit Canit. Ndërkohë që ju vazhdoni telefononi nëse keni diçka më tepër për të, ndoshta gjatë minutazhit të mëtejshëm Albane do të na japi dhe informacionin që ka ardhur, por që nuk është verifikuar plotësisht, pra në lidhje me Ilmit Canin javën e kaluar. Do të kalojmë në një hapësirë shumë të shkurtër publicitare për të falenderuar dhe sponsorat që mundsojnë këtë emision. Të nderuar miq, mos u largoni, vazhdoni të telefononi në numrat tanë të telefonit të mundsuar nga kompania Neofon. Kthehemi më njëherë pas reklamave. Swing, give me that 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 swing. My heart is giving you love. Wow, shiko sa e mira imi. Try not to need you so much. Wow, sa e mira. Shumë. I mirë, ashtu mendoja dhe unë, po jo në të gjitha drejtimet. Kërkoni diçka perfekte? Përfitoni komunikimin më të mirë në të gjitha drejtimet vetëm me paketën mujore nga Eagle Mobile. Minuta pa fund me operatorët kombëtar dhe ndërkombëtar në Itali dhe Greqi. Shumë SMS dhe mira megabyte. Eagle Mobile, lider në çdo komunikim. Bizol, vaj gjeneratës së re, gjithmonë grim. Vaj motorit Bizol, do të thotë, kujdes profesional për çdo lloj motori. Një gamë plot vaj gjerman që siguron qëndrueshmëri, besueshmëri dhe një produkt të përsosur për motorin e mjetit tuaj. Bizol, një hap përpara. Bizol Green, distributor zyrtar në Shqipëri, RGSHA. Jemi kthyer në studio, të nderuar miq. Jemi në këtë transmetim të drejtë për së drejtin në kërkim të fatit të personave të humbur e të zhdukur, gjithmonë në valët e televizionit publik shqiptar, në valë satelitore dhe toksore. Në fakt, unë dua të falenderoj përpara se të vazhdojmë pjesën tjetër të emisionit, të gjithë ata të cilët janë duke telefonuar për momentin, janë duke dhënë informacione dhe janë të shumt, ju falenderoj në emër të këtyre familjarëve, të cilët kanë më shumë se kur nevojë për ndihmën tuaj. Dhe sapo më tha, po Albano. Para se t'jap informacionin për Ilmit Canin që ka ardhur javën e kaluar, sapo më ka ardhur një informacion nga një telefonues nga Selaniku, ku nuk do t'jap të gjitha detajet, ku bëhet fjalë për shtetasin Geraldo Dautaj. Geraldo Dautaj, do doja regjia të më ndihmonit me foton. Nëse kanë foton e Geraldo Dautaj. Është prezantuar në bllokun e parë të pasaportave televizive. Dhe flitet që e ka parë në një lokal në Selanik para 4 muajsh. Ka biseduar vetëm pak dhe ka thënë që jam nga Erseka.
është me origjinë nga Erseka. Detajet e tjera unë nuk do t'i jap. Absolutisht jo. Vetëm për të verifikuar. Ndërkohë që falenderojmë personin cili ka dhënë këtë informacion dhe njërë Geraldo Dautaj, një rast i cili është publikuar disa herë në emisionin ton. Nëna dhe babai Geraldos kanë qenë të ftuar në studion ton, madje edhe në sezonin e kaluar ka pasur informacione, telefonata, flitej gjithmonë për në Athinë, për në Pire, në zonën e Pireut dhe sidomos në Nikja. Dhe çuditërisht sonte është informacioni i parë që vjen nga Selaniku për një person jashtëzakonisht të ngjashëm dhe që edhe personi që ka dhënë informacionin deklaron se është me origjinë nga Erseka. Fakt që është origjina edhe e Geraldos dhe e familjes së tij. Ndërkohë që më thoni kemi u publikua foto e Geraldo Dautit edhe njëherë për teleshikuesit, i cili dëshiron edhe njërë të sigurohet, në qoftë se flasim për të njëjtin person apo kemi të bëjmë me ngjashmëri personi. Është parë në Selanik, është dhënë zona ku në çfarë nuk e mbante mend zotëria, unë pyeta në qoftë se mban mend në cilin lokal apo në cilën zonë. Ka një apo thjesht bazuar tek foto? Ai është bazuar tek foto. Jemi duke ndjekur foton. Është duke dalë foto në monitor dhe pikërisht këtë donte që të sigurohej nëse ishte Geraldo Dauti. Po. Dhe në qoftë se zotëria është duke në ndjekur nëpërmjet valve të TVSH-s, i them që të telefonoj sërish nëse mundet për ta verifikuar si informacion. Gjithsesi ne do pyesim dhe do ta kontaktojmë sërish. Ndërkohë që mund të kontaktojmë dhe familjarët për të marrë dhe të dhënat të tjera të cilat mund ta ndihmojnë teleshikuesin për të vërtetuar është i njëjti person apo flasim për ngjashmëri personi. Atëherë do të jemi në pritje ndërkohë. Përderisa Albano, javën e kaluar ka ardhur një informacion, një zonjë ka telefonuar në emisionin ton në lidhje me një vajzë me origjinë nga Kosova, të paktën kështu ka deklaruar me emrin Albulena. Po, vajza sipas telefonueses nga Pogradeci quhej Albulena, vetëm emrin na ka dhënë, nuk na ka dhënë mbiemrin, nuk e dinte mbiemrin, dhe për momentin vajza jeton në Pogradec. Dhe nga sa unë arrita të merrja informacion, është parë në aksin rrugor Pogradec Drilon rreth orës 7 dhe 10 të paradites. Vajza deklaron se është nga Kosova dhe konkretisht nga fshatrat e Mitrovicës. Thotë që ka ardhur në Pogradec për një dokument familjar që sipas saj është sekret familjar. Kur e ka pyetur telefonuese sepse i ka ardhur keq për vajzën duke parë në gjendje. Edhe më njëherë ka telefonuar, ka menduar se ndoshta është person i humbur i trajtuar dhe në emisionin ton, ndërkohë që ne bëm një kërkim para prag dhe nuk na rezulton një person i tillë, është pra dhënë edhe se si vajza paraqitja e saj jashtme, floka çurela të gjata, vishet me një xhub jeans, kapuç me push dhe pantallona kafe, ka deklaruar se quhet Albulena dhe është nga fshatrat e Mitrovicës. Nëse në ndjekin sonde nga Mitrovica, ose në qoftë se është denoncuar dhe pranë policisë në Kosovë, pra në zonë në Mitrovicë, një person, një vajzë humbur, me emrin Albulena, do t'i luteshim sonde të kontaktonin me njerë me emisionin tonë. Është një vajzë e cila ende vazhdimisht në aksin pra Pogradec Drilon rreth orës 7 të mëngjesit 10 të paradites. Ndërkohë që jemi të lutur të gjithë ju që ndoshta dini diçka më tepër, ndoshta nga momenti në moment ose edhe në javët në vazhdim ne do të kemi edhe pamjet e saj për të marrë vesh se kush është kjo vajzë për t'u paraqitur dhe imazhin e saj. Këto jemi për momentin. Ndërkohë, do doja të me sa shikoj sot ka pasur goxha informacione, telefonata, kemi diçka për të publikuar nga fillimi deri tani në qoftë se Po, Benar. Është një person i cili ka dërguar një mesazh për Bujar Fidën, për 52 vjeçarin zotëri nga Tirana. Ja kam thënë kolegës Sedes është duke kontaktuar me zotërinë në këto momente. Për ta verifikuar. Edhe të shohim nëse ka diçka konkrete rreth tij. Atëherë duhet thënë se edhe javën e kaluar një tjetër informacion tashmë ka ardhur një informacion nga një zotëri i cili ka telefonuar dhe deklaron për një person me emrin Federik Shehu, i cili ndodhet në Zvicër. Megjithatë, Dorina, unë do doja të jepnim hollësi të mëtejshme për historinë e këtij zotërie. Nëse janë ka persona të cilët e njohin një zotëri me emrin Federik Shehu, por gjithsesi japim të dhëna dhe si qëndron historia. Atëherë, në bazë të informacionit që zotëria kishte pasur mundësi të merrte nga ky person i cili kërkonte ndihmën e tij nëpërmjet emisionit ton, ku i bënte thirrje familjarëve që të lini një numër kontakti në qoftë se janë duke ndjekur emisionin, sepse zotëria në fjalë prej 6 muajve figuron i humbur për familjen e tij.
dhe ndodhet në një prej burgjeve të Zvicrës. Ka kaluar në një problem psikologjik dhe zotria që telefonon, si të thuash, e ka takuar shumë rastësisht këtë Federikun, mosha e tij është rreth 50 vjeç, është 1.65 i gjatë, është nga Tirana. Po. Është një zotëri i cili ka telefonuar javën e kaluar në emisionin ton, është mjek dhe rastësisht është ka shkuar për të vizituar disa persona të cilët ndodheshin në një burg në Zvicër, të dhënat të tjera do t'ja u japim ne për gjithë ata familjarë që mund të mendojnë pra se është i afërm i tyre dhe mund të telefonojnë në emisionin ton, por duke shkuar në këtë burg në Zvicër, midis të burgosëve të tjerë, ka hasur dhe në një pacient i cili kishte probleme psikologjike, të quajtur i ka deklaruar se quhet Federik Sheu dhe ka pra kohë që nuk kontakton me familjarët, ata nuk e din se ku ndodhet. Edhe njëherë familjarët e Federik Sheut, në qoftë se ndjekin emisionin ton sonte, do t'i luteshim të kontaktonin me njëherë me ne për t'ju dhënë të dhënat të tjera se si mund të lidhen me Federikun, i cili është 50 vjeç dhe është nga Tirana. Momentalisht të ndodhet duke u kuruar në një burg në Zvicër. Këto janë të dhënat që donim të jepnim për momentin. Më thoni kemi diçka tjetër, Seda, me sa shikoj ke informacione. Atëherë sapo fola me një zotëri i cili do të na dërgoj tani numrin e një personi i cili ka jetuar së bashku me bujar Fidel. Informacion për bujarin, Po. Dhe të shikojmë se çfarë do të na thotë ky person. Telefonuesi ka jetuar 12 vjet atje. Dhe një shumë mirë, një dhe vendin ku ai ka jetuar, ku ka punuar në Kalohori. Të shpresojmë që të jetë shëndoshë mirë dhe të na japi një të dhënë të saktë për bujarin. Ndoshta më vonë do të bëjmë dhe një përmbledhje tjetër, do të kthejmë sërish tek ju dhe vazhdojmë më rrjedhën e emisionit ton me rastin që do të vijoj tashmë. Të nderuar miq, do të hidhemi tani në rubrikën ton Ironia e fatit. Në adresë të emisionit ton ka ardhur një email, zonja Dhurata Hodo ka kërkuar ndihmën e emisionit Njerëz të humbur dhe sidomos të teleshikuesve që ndjekin besnikërisht tashmë edhe 8 vjet emisionin Njerëz të humbur për të kërkuar rënjët e saj. Por përpara se ne të lidhemi me Dhuratën, e cila ndodhet në Itali dhe nëse do të kemi një lidhje me Skype me të, unë do doja të ndiqnim cila është historia e saj. Ndjekim këtë ironi fati dhe kthehemi më njëherë në studio. Një shprehje e vjetër thotë se gjaku nuk bëhet kurrë ujë. Po nisim me këto fjalë historinë e Dhurata Hodës. Ajo erdhi në jetë më 5 prill 1976. Ktu fillon një fëmijëri ndryshe për të. Fatkeqësisht ajo braktiset po në këtë datë pikërisht nga personi që e solli në jetë. Të fakt, ajo do ta merrte vesh 15 vjet më vonë. Nëna e saj mungonte, ndoshta dikë tjetër përgatëlte. Ishte një ëngjëll që erdhi në këtë botë, por që nuk po rritej si gjithë të tjerët. Deri në moshën 5 vjeçare jeton në shtëpinë e fëmijës Vlor. Dikush i mungonte. Me pafajësinë e saj, ajo jetonte duke i buzëqeshur jetës për ditë më shumë. Një fjalë e urtë thotë: Zoti vonon, por nuk harron. Jeta e saj ndryshoi në maj të vitit 1981. Dhurata birsohet nga Arqile dhe Juli Karbunara. Më pas fati do t'i kthente dashurinë e munguar prindërore, ndoshta si pendes për të kaluarën. Vitet kalonin. Dhurata vazhdonte jetën e saj normalisht në qytetin e Vlorës. Ajo mbaroi shkollën si shumë bashkëmoshatar të saj. Në moshën 15 vjeçare merr vesh se ishte fëmijë i birësuar. Fati i buzëqesh sërish. Njihet me një djalë nga Novosela e Vlorës. Së bashku kurorëzojnë dashurinë e tyre me martesë në vitin 1997. Ajo sjell në jetë 2 fëmijë, por gjithmonë ishte në kërkim të diçkaje.
Në thellësi të shpirtit të saj, thirrja e gjakut nuk e linte të qetë. Kështu vendos t'i drejtohet emisionit Njerëz të humbur për të kërkuar rrënjët e saj dhe për të marrë vesh një të vërtetë. Thonë se koha gjithmonë tregon të vërtetën, por asnjëherë në kohë. Atëre kjo ishte historia e dhuratës, shpresojmë që neve sonte pse jo t'i japim një lajm të mirë asaj, shpresojmë që të dëgjojnë të gjithë ata të cilët din historinë e vërtet të dhurata Hodës ose dhurata Karbunare, siç është mbi emri i saj nga prindrit birësues. Siç e tham, sonte do të kemi një lidhje me Skype me dhuratën drejt për së drejti nga Italia. Në qoftë se e kemi dhuratën në linja numër 1 regjia, mi mbrëma dhurata, përshëndetje nga Shqipëria, përshëndetje nga Tirana. Dhurata më dëgjon? Përshëndetje. Përshëndetje. Të dëgjoj, po figurë nuk shikoj tani. Nuk na shikon, atëherë do na ndjekësh vetëm nëpërmjet telefonit. Dhurata, ne sapo transmetuam historinë tënde dhe shpresojmë që të gjithë ata të cilët kanë dëgjuar historinë tënde të reagojnë dhe të telefonojnë në emisionin tonë, por unë në pamundësi për ti të mos qenë pra sonte në studio pasi jeton larg, së bashku me familjen tënde, unë do doja të më tregoje pak rreth fëmijërisë tënde, kur ti ke marrë vesh pra se je fëmijë birësuar, dhe si ka qenë fëmijëria jote? Të dëgjoj qikë Aida, të dëgjoj qikë thellë, nuk dëgjoj shumë pas të rëzërin. Atëre, po ta përsëris dhe njerë, dhurata ne do donim nëpërmjet të jetë na tregoje se si ka qenë fëmijëria jote, çfarë mban mend ti nga fëmijëria jote? Jo, unë nga fëmijëria ime, të moshën që më ka marrë mami, që më ka adoptuar, kjo më kujtohet shumë mirë, që më ka adoptuar në moshën 4 vjetë e gjysmë, dhe nga kjo moshë më kujtojnë të gjitha ngjarjet që unë jam rritur me familjen time. Para që ku kanë qenë në shtëpinë e fëmijës, këto nuk më kujtojnë. Nuk më kujtojnë ditët që unë kam kaluar në shtëpinë e fëmijës. Mbas marrjes time, mbas adoptimit, unë më kujtojnë të gjitha rrjedhjet e ngjarjeve, rrjedhja e jetës time. Si ka qenë fëmijëria jote? Si ka qenë fëmijëria jote, Dhurata? Fëmijëria ime që kur më morën prindërit e mi, jam rritur në kushte të mira, jam rritur me prindër që më kanë afruar dashurinë, respektin, më rritën, më mësorën në jetë. Kur ti mësove që diçka ishte ndryshe në jetën tënde, diçka kur e mësove faktin se je fëmijë birësuar? Unë kur isha fëmijë dhe më thoshin që je shtëpi fëmijës, por nuk i besoja. Të vërtetën time e kam në moshën 15 vjeçe, që zbulova një dokument ku gjeta emrin tim edhe një emër tjetër, një emrin e prindërve që më kishin lënë në shtëpinë e fëmijës. Nga kjo ditë që kur pas dokumenta filloi dyshimet e mia, që unë nuk isha fëmijë e tyre, isha fëmijë adoptuar. Këtë e konsultove ndonjëherë me... E pyeta në nëntime, të më tregonte të vërtetën, më tha që prindit e tu nuk jetojnë, ne të kemi marrë, të kemi rritur, dhe prindit e tu kanë vdekur, nuk janë morë, të kanë lënë dhe kanë vdekur. Ka ishtë nuk basë, nuk e hapo ma devin, po dhe nëna ime nuk tregonte. Nuk më thoshte që si historia të unë për të mos ta lënduar ato, ta zëva me mendimin që gjithmonë ajo ka që nëna ime që më rritri. Nëna ime që më dori në jetë. Dhurata, në momentin që ti more vesh se ishe fëmijë birësuar, se dikush tjetër të kishte sjellë në jetë, mund ma përshkruash gjendjen tënde në qoftë se ti e mban mend dhe dëshiron ta ndash me ne sonte, por dhe me teleshikuesi që na ndjekin. Si e ndjer atë moment? Dhe çfarë ndryshoi në jetën tënde në moshën 15 vjeçare? Kurioziteti se kush është nëna ime, kurioziteti për të parë se ngjashmëritë, se më kalon. Janë shumë pyetje... Mund të pyeti, mund të rinë vërtetën në janë shumë pyetje...
Janë shumë pyetje dhurata që të kanë shqetësuar që nga mosha jote 15 vjeçare dhe jam e bindur deri më sot, apo jo? Sidomos kur je bërë nën vet. Po, kjo është e vërtet. Patjetër, kur bëhesh nën vet, i shikon që i rritë dhe sa motivi kanë qenë që më kanë lënë. Dhe e ke kuptuar, po, në atë moment që ti e bërë nën vet, e ke kuptuar se sa e vështirë ka qenë për të braktisi, apo jo? Ajo është e vërtet, po. Në qoftë se ajo... Po, të dëgjoj. Po, në rregull. Po, në qoftë se... Dhurata, më dëgjon? Më dëgjon? Të dëgjoj. Atere, mund ta themi pak bashkë ditëlindjen tënde, kur ke lindur? Unë kam lindur në 5 prill të vitit 1976. Edhe njëherë, në 5 prill 1976. Të vitit 76. Ku ke lindur? Në çfarë vendi? Sa je ti në Dieni? Ditëlindja ime Kavaj. Skrapar. Unë në Dieni jam ditëlindja ime, për atë që kam parë në dokument, në Kavaj. Në Kavaj. Edhe në dokumentat që kam certifikatat të gjitha në Kavaj. Pra 5 prill 1974 në Kavaj, në qytetin e Kavajës. 76 në qytetin e Kavajës. Kthemi pikërisht në këtë datë. Dëshiron sonte të kthemi bashkë dhe të kthemi në datën 5 prill 1976 në qytetin e Kavajës. Po. Lind një vajzë me emrin Dhurata. Cila është ai apel që dëshiron t'i bësh sonte pikërisht personit që t'ka sjell në jetë datën e 5 prillit të vitit 1976. Cili është apeli jot që i bën sonte? Atëherë Dhurata, cila në qës... Po. Apeli që bëj sonte dëshiroj që ti njoh dhe gjë e parë dëshiroj që ti njoh. Më mbas nuk e di se ti do t'jere sana, se janë shumë dira për të tonë, edhe tani për tani nuk ka së të them. Gjë e parë kjo është, dëshira ime që ti njoh, kush është nëna ime vërtet, kush është prejardja ime, kush është gjaku im. Dhurata, këtë ja u bëj pyetje të gjitha atyre personave që vinë tek rubrika jon Ironia e Fatit, dhe jo pa qëllim ne kemi titulluar Ironia e Fatit, sepse fati jeta jon shpesher luan me ne, apo jo. Ndërkohë që cila është ajo gjë që ty të le pa gjumë, që të shqetëson, që do ta marrësh vesh sa më shpejt? Sepse... Shpresoj, kjo është thirrja e gjakut, apo jo? Shpresoj që ti gjej, shpresoj pastaj gjëra të vinë spontane në jetë pastaj. Dëshiroj kush është nëna ime, kaq, kjo është gjë e parë. Dhurata, gjatë... Gjë e parë, pastaj gjëra të... Në momentin që ti fillove pra kërkimet, dyshimet e tua, pyetjet që hidhje me veten tënde, sa e rishe vetëm ose me bashkëshortin tënd, ku është, cila është, në qoftë se unë ndesh në rrugë dhe nuk e njoh, janë shumë pyetje që jam e bindur që të kanë shqetësuar dhe vazhdojnë të të shqetësojnë. Ti ke filluar kërkimet rreth nënës tënde biologjike përveç emisionit ton. E ke kërkuar diku apo ke marrë vesh diçka? Unë Aida nuk e kam kërkuar se vetë largimi që kemi ardhur këtu në Itali dhe gjithmonë që ka qenë gjithmonë edhe mami që sa e kisha gjallë, nuk doja ta lëndoja për vitet që ajo ishte. Dhe e mendoja po prapë dhe po ta kërkoja po shta do jetë e vështirë, nuk kisha mundësi shumë për largimin që jemi këtu në Itali, për emigrimin. E kuptoj, pra ti nuk e di as emrin e asaj, apo jo? A e di ti si e ka emrin? Emrin në dokumentin që shpjegova me emrin Liri, për ato që kam pasë. Liri? Liri dhe Ibrahim. Liri dhe Ibrahim? Më tepër nuk di asë një gjithë tjetër, më tepër. Dhe di dhe faktin se ke lindur...
Ditë tjetër dhe fakti se ke lindur në qytetin e Kavajës në 5 prill të vitin 1976. Këto janë faktet që ti di për momentin. 76 dhe emri Dhurata Shkëmbi. Po, Dhurata Shkëmbi. Vdo? Me emrin Dhurata Shkëmbi. Kjo ishte. E lindur nga Liri dhe... Dhurata, emri Ibrahim, nga qyteti Kavajës. Këto janë të dhënat që ti di për momentin. Dhurata, ne dëgjuam historinë tënde dhe me njëherë mbasi ne pritëm historinë tënde, filluam kërkimet në gjithë teritorin e Shqipërisë për duke u nisur nga ato që ti disponoje, nga datëlindja jote, nga vendi lindjes, si dhe nga emri i nënës biologjike, në qoftë se ky ka qenë vërtet emri i saj real. Megjithatë, unë do doja të rish në linjë dhe të dëgjojmë gazetarët se si kanë qenë kërkimet gjatë gjithë saj kohe që ne kemi bërë për prindrit e tu biologjik. Dhe të shpresojmë që sonde pse jo të zbulojmë historinë tënde. Unë do doja të qëndroj në linjë, Dhurata, dhe të dëgjojmë çfarë do të na thotë. Po, çfarë do të na thotë Seda. Atëherë Seda, ku jemi në lidhje me historinë e Dhuratës, e cila ka disa të dhëna, datëlindjen, vendin e lindjes, emrin e prindërve biologjik, në qoftë se këta janë të vërtetët. I marim gjërat me radhë. Sa po kemi marrë historinë e Dhuratës, kemi filluar kërkimet në shtëpinë e fëmijës në Durrës dhe më pas në shtëpinë e foshnjës në Vlorë, aty ku ajo është transferuar. Nga të dy këto institucione kemi arritur të marrim të dhënat e sakta, të paktën ato çfarë janë të shënuara në regjistrin themeltar, se të dhënat e vajzës janë emri Dhurata, atësia është Ibrahim, imagjinar. Amësia është Liri, nuk e dim nëse është e sakta, apo jo, pasi ne dim si shumë raste të tjera që kemi trajtuar në emisionin ton, jo shpesh ose gjithmonë nënat i regjistrojnë fëmijët e tyre me identitetin e tyre të vërtet, por i regjistrojnë dhe me emra të rem. Mbi emri është Shkëmbi, datëlindja është 5 prill 1976, vendlindja është Kavaj. Por në regjistër ishte edhe një shënim, nëna kishte shënuar vetë se e kishte lënë fëmijën për arsyet e saj familjare dhe ishte në një moshë shumë të re në momentin që kishte sjellë në jetë Dhuratën. Me këto të dhëna, pra me emrin Liri Shkëmbi, pasi emri babait është imagjinar, ne kemi filluar kërkimin dhe kemi gjetur 3 persona me këtë identitet. Zonja e parë është 91 vjeç dhe është nga Korça, zonja e dytë është 42 vjeç dhe është nga Shkodra, ndërsa më e mundshmja është një zonjë e cila është nga qyteti Koshës dhe është 63 vjeçe. Të paktën me duke marrë parasysh, sepse na dëgjon dhe Dhurata, duke marrë parasysh moshën e saj, duke marrë parasysh rrethana dhe vitet kur ka lindur Dhurata, mentalitetin e atyre viteve, zakonisht dhe eksperiencën tonë tashmë në këto histori, zakonisht këto nëna në qoftë se Dhurata ka lindur jashtë martese, mundet të jenë nga një qytet tjetër i Shqipërisë dhe fëmijët e tyre i kanë lindur në një qytet tjetër. Megjithatë, në listën e mundshme të këtyre personave që ne kemi kontrolluar, zonja nga Korça është më e përafërta, apo jo, Seda? Të pak duke u bazuar në moshën e saj, sepse duhet të dim që Dhurata është 37 vjeç, ndërsa kjo zonjë është 63 vjeç. Por ne duke biseduar dhe me drejtoreshën e shtëpisë fëmijës në Durrës, zonjën Heroina, të cilën unë e falenderoj sepse për bashkëpunimin na ka ndihmuar për këtë histori. Ironitë e fatit. Po, mendohet se emri i nënës biologjike mund të mos jetë Liri, sepse në regjistrin themeltar ajo ka parë dhe një shënim që unë nuk mund ta bëj publike për momentin. Por është i shënuar dhe një emër tjetër, por që ndoshta është dhe kjo mundësi e dytë. Gjithsesi ne me këto të dhëna që kemi pasur, kemi filluar kërkimet dhe jemi duke gjetur një numër telefonit të zonjës nga Korça, e cila është 63 vjeç, për të biseduar dhe për të folur me të nëse është vërtet kjo apo jo. Gjithsesi unë i bëj, dua t'i kërkoj ndjes të gjithë këtyre personave, sepse ne bëjmë publike emrat e tyre, por duhet të dim, sepse bëhet fjalë për një vajzë e cila kërkon nënën e saj, të paktën vetëm emër ose mbiemër, dim se ka shumë thjesht të mësoj kush është personi që ka sjellë në jetë. Thjesht duam të dim kush është kjo zonjë. Nëse ajo nuk do të bëhet publik, këtu merr fund që s'ka mjafton që ne të bisedojmë me të dhe kaq. Nuk i bëjmë publik absolutisht asnjë. Ndërkohë që me këtë identitet pra janë gjetur rreth 3 zonja në gjithë Republikën, në gjithë Shqipërinë. Dhe më i përafërt është zonja nga Korça, Seda? Po. Jemi përqendruar diku në Korçë apo
Në qytetin e Korçës. Në qytetin e Korçës. Është brenda. Gjithsesi, dhe me emrin tjetër që ne kemi marrë nga shtëpia e fëmijës, jemi duke bërë verifikimet. Po, patjetër për momentin mos e bëj publik. Po, nuk ta bëjmë publik sepse nuk e dim nëse është i saktë apo jo. Dhurata, me sa shikon, kanë filluar kërkimet, ndoshta jemi në rrugë të mbarë dhe nga momenti në moment edhe natën e sotme janë duke ardhur informacione. Gjithsesi ne do të jemi në pritje, ndoshta deri në fund të emisionit, ndoshta do të kemi diçka. Dhe me pak më përpara sapo ka mbritur një telefonat, të cilën e ka pritur Stella. Nuk e dim, por të paktën sipas këtij informacioni, të shpresojmë, nuk e dim, mos nxitohemi Dhurata, por i ke bërë pyetje ndonjëherë vetes në qoftë se edhe ajo të ka kërkuar ty dhe ju në të njëjtën kohë jeni duke kërkuar njëra tjetrën? Këtë pyetje edhe kam bërë, shumë herë. Po, sapo më ka ardhur... Nuk kam papur asnjë kontakt. Sapo më ka ardhur një informacion... Po, sapo më ka ardhur një informacion Dhurata dhe flitet pra ndoshta për një zonjë e cila dhe ajo kërkon vajzën e saj dhe jeni në të njëjtën rrugë duke kërkuar njëra tjetrën. Le të shpresojmë që shumë shpejt ju takoni dhe të zgjidhni gjithë enigmat e gjithë këtyre viteve që nga viti 1976 deri më sot. Dhurata, unë do të pres informacione. Do të presim telefonata, informacione gjatë gjithë saj mbrëmje dhe çfarë do të rejë që ne do të kemi, do të kërkojmë sërish lidhjen me ty. Ti ndoshta, ndërkohë që ti mund të ndjekësh, je duke na ndjekur apo jo? Emisionin je duke ndjekur? Unë tani nuk, unë në kompjuter nuk po shikoj në shëmbyllur linja, po ju dëgjoj në telefon. Vetëm nëpërmjet telefonit. Na ndiq ndoshta nëpërmjet ekranit televizorit menjëherë sa ne të ndërpresim lidhje në valë të televizionit publik shqiptar në valë satelitore. Nuk e kam televizorin në valë satelitorin, nuk e kemi. Mirë, ndërkohë që do të kontaktojmë neve më vonë dhe do të mbajmë në korrent të çdo informacioni që do të vi këtë mbrëmje. Mirë, nëpërmjet internetit. Patjetër. Dhurata, përpara se ta mbyllim, doja të pyesja edhe një herë gazetarët. Stella, informacioni është për qytetin e Kavajës? Është shumë konfidencial në fakt, informacioni që ndoshta do të flasim edhe pak më vonë në momentin e reklamave të shikojmë nëse jemi në rrugë të mbarë. Sot ishte hapi parë të shpresojmë ndoshta të jetë natë e mbarë sonte Dhurata. Me sa shikoj, ndoshta jeni duke të kërkuar njëra tjetrën. Kemi diçka tjetër në lidhje me Dhuratën. Atëherë, Seda është duke marrë një tjetër informacion. Dhurata, të përshëndes për momentin, do të rilidhemi sërish. Seda, mundet ta mbajmë akoma në link, e diçka për të thënë? Po mirë të dhënat e sakta sepse... Një sekundë. Shumë faleminderit, Aida. Dhënat e sakta sepse është pjesëtare e familjes. Atëherë, me sa duket Dhurata, kemi rënë në gjurmë. Me sa duket sonte kemi rënë në gjurmë. Të shpresojmë deri në fund të emisionit, sepse kanë në anën tjetër janë duke u bërë telefonata. Atëre, unë do të kërkoj, besoj se deri në fund e emisionit do të kërkoj sërish lidhjen me ty, për të bërë një përgjithësim të gjitha atyre që jemi duke grumbulluar. Mirupafshim për momentin, Dhurata. Shumë faleminderit. Mirupafshim. Atëre ishim në këtë lidhje me Skype nga Italia, me Dhurata Karbunarën ose Dhurata Hodon, e cila kërkon prindrit e saj biologjik nëpërmjet emisionit ton. Ajo ka treguar dhe ka ndarë historinë e jetës saj me ju të nderuar teleshikues. Ju jeni ndjeni tashmë që nëpërmjet emisionit Njerëz të humbur, historitë tuaja vinë në çdo shtëpi shqiptare, aty ku jetojnë dhe banojnë shqiptar. Dhe të gjithë ju që i dini dhe keni dieni rreth këtyre historive, telefononi në emisionin ton. Sonte me sa duket është një mbrëmje e mbarë për Dhuratën, të shikojmë deri në fund të emisionit se çfarë do të kemi në lidhje me të. Kemi diçka tjetër në lidhje me rastet e tjera. Kemi ndonjë informacion që ngjelet për të publikuar, Dorina? Lorena Shatrafilit në fakt ka ardhur një informacion, po nuk dua që ta bëj publike vendin për të cilën flitet sepse në lidhje me kë? Lorena Shatrafilin. Mbetet për të verifikuar ky informacion. Nga bazohet? Thjesht tek fotoja. Vetëm tek foto? Mirë, mund të bësh një lidhje dhe ku ndodhi momentalisht. Është pak i dyshim si informacion, megjithatë ngjelet për të verifikuar, mos ja na shkaloni.
Ndërkohë, në lidhje me rastet e tjera, keni diçka po, Albano? Do të them rastin e Ilmi Canit. Kthehemi sërish te historia e Ilmiut. Kthehemi tek historia e Ilmi Canit, ku telefonuesi në emisionin e kaluar ka pohuar që para 2 javësh i bie e ka takuar në Hamburg, sipas tij gjithmonë aludohet, në Hamburg të Gjermanisë në kilometrin e 40 kur shkonte për në Austri. Ka qenë me një makinë me targa belge, me sa jemi ndjeni dhe me persona të tjerë në makinë? Sipas teleshikuesit? Sipas tij ai është prezantuar dhe i ka thënë që quhej Ilmi dhe ishte nga Dibra. Teleshikuesi bazohet gjithmonë tek fotoa e Ilmi Canit. Ndërkohë që në momentin e parë që ne kemi marrë vesh të informacion, me njëherë të nesmen e këtij emisioni, pra kemi telefonuar, kemi ritelefonuar, kemi dashur të kontaktojmë sërish me këtë zotëri që ka dhënë këtë informacion. Në fakt, numri i tij na ka dalë mbyllur dhe do donim edhe nëse na ndjek sonte të pra kontaktonte me emisionin ton për ta dhënë këtë informacion më të hollësishëm, për të marrë vesh në qoftë se ky person që ka takuar ka qenë vërtet Ilmi Cani apo ndonjë person i ngjashëm me të. Japim edhe një herë të dhënat e Ilmi Canit, ndërkohë që jemi duke ndjekur dhe foton e tij. Albano, për gjithë teleshikuesit që na ndjekin. Po, për gjithë teleshikuesit që na ndjekin, Ilmi Cani është nga Dibra, nga Zaldarda e Dibrës. Aktualisht ai është 31 vjeç. Data e fundit e kontaktit të tij me të vllajën Nezirin është 5 maj viti 2011. Vendi i humbjes është Maasmechelen nga Belgjika. Pra këtu kanë humbur kontaktet e zotit Ilmi Cani, ose siç njihej ndryshe në shtetin belg, Hasan Cara. Për të kanë folur edhe gazetat belge të asaj zone, ku pikërisht e kanë cilësuar humbjen e tij me këtë emër dhe me emrin Hasan Cara. Dhe bëj thirrje të gjithë bashkëdhetarëve tanë që ndodhen në Belgjik dhe dinë diçka ose kanë dëgjuar diçka rreth kësaj historie, le të na telefonojnë sot dhe ndoshta bijmë në gjurmët e Ilmi Canit. Jemi në pritje, ndërkohë që dua të falenderoj dhe të gjithë ata të cilët janë duke dërguar informacionet e tyre dhe nëpërmjet numrit celular, nëpërmjet mesazheve, dhe këto vërtet janë të shumta. Kanë ardhur pra informacione edhe për zotin Bujar Fida, vazhdojnë të vinë të dhëna dhe informacione, ndërkohë që gazetarët janë duke verifikuar, apo jo, Bernard? Dhe ka dhe disa të dhëna të tjera teleshikues ose të cilët japin dhe sugjerimet e tyre. Ndërkohë që do të jemi në pritje të çdo të dhënie tjetër, atëre kemi pas në një informacion tjetër, Stella, e cili në lidhje me dhe në Kavaj. Se tash duke marrë diçka tjetër ndërkohë. Atëre do të jemi në pritje, bazohet vetëm tek historia apo? Jo, e ka njohur sepse ka. E ka njohur personalisht. Seda, kemi diçka nga kanë po? Është me Korçë zonja. Të kuptoj. Me origjinë me Korçë, të kuptoj. Po. Një numër telefoni të saj. E njeh shumë mirë dhe nëse e dim se ku ndodhet momentalisht, po. Të shpresojmë ta bëjmë të lidhje sonte, Seda. Okej. Shumë faleminderit. Në qoftë se na jep një numër telefoni, do të ishte shumë mirë. Okej, shumë mirë. Albano, ka diçka tjetër? Tek rasti i Albulenit. Atë kthehemi në progrades tek informacioni që ka dhënë zonja, po? Po, duhet t'i bëhet të ditur publikut që sipas zonjës që telefonoi, ka biseduar me Albulenën dhe i ka thënë që në Pogradec se mbante një familje, prej disa kohësh qëndronte tek një familje pogradecare dhe më pas ajo e ka përzënë, mund ta quajmë kështu, nga shtëpia. Dhe sot nëse familja nga Pogradeci, nëse është duke na ndjekur, i bëj thirrje që të telefonojë dhe të na japë një informacion më të saktë për Albulenën. Ndoshta edhe fati i saj zgjidhet sot në këtë emision. Të shpresojmë kush është kjo vajzë me emrin Albulena, e cila deklaron se ka ardhur nga Mitrovica dhe ndoshta kërkohet dhe ajo nga familja e saj, të cilët mund të kenë bërë një denoncim në policinë Kosovë, ndërkohë që mund të lidheni edhe me policinë e Kosovës për të marrë vesh nëse në databasin e tyre ekziston një person i kërkuar nga familjarët me këto të dhëna që ne kemi për momentin. Doja të cilësoja tjetër që sipas telefonueses,
është parë që flet në një internet kafe tek Valuta në Pogradec. Nuk e di nëse është pik interneti apo një lagje ose një zonë e Pogradecit. Ju bethiret gjithë njerëzve që e kanë parë ose kanë dieni për këtë person, le të telefonojnë dhe të na japin një informacion sado të vogël, në duke i parëndësishëm, por për ne është shumë i rëndësishëm për të ndërtuar një histori për vajzën e quajtur Albulena dhe për të hedhur drejt mbi historinë e saj. Ndërkohë që jemi në pritje pra të çdo telefonate dhe informacioni që ju do dërgoni në lidhje me jo vetëm me këtë histori, por dhe me të gjitha rastet e tjera që ne kemi publikuar nga momenti deri nga fillimi i emisionit dhe deri në këto çaste që flasim, Benar, në lidhje me historinë e Altis Zekës, kemi ndonjë të dhënë të rëndësishme? Ka patur faktikisht disa zhvillime të reja të tjera, por që... Dhe ku janë përqendruar të gjitha këto kërkime? Vazhdojnë të vinë nga Londra. Nga Londra. Atëre jemi përqendruar në Londër, ndërkohë që për momentin s'është bërë asgjë publike pra në zonë të Londrës, aty ku mundet edhe të përqendrohen teleshikuesit dhe gjithë ata të cilët duan të ndihmojnë emisionin ton. Të nderuar miq, unë do doja edhe një herë t'ju vija në dieni për një zotëri i cili ka ardhur pra dhe kërkohet ndihma e të gjithë teleshikuesve që na ndjekin. Historia e tij ose më mirë të dhënat kanë ardhur nga emisioni Foston Tunnel. Është gjetur në datën 8 mars të vitit 2012, i shtruar, është kapsuar një aksident automobilistik në rrugën Selanik-Athin. Të paktën është shtruar në spitalin e Larisës dhe mbas 20 ditësh fatkeqësisht ka humbur jetën. Ato informacione që ka dhënë policia greke, gjatësia e tij është rreth 1,70 cm dhe ndoshta pra mbas edicionit të lajmeve në televizionin publik shqiptar ne do t'japim dhe foton e tij, e cila ka mbritur në këto momente në emisionin ton. Nga kolegët tanë të emisionit Foston Tunnel, dritë në tunel, i cili dhe ai merret me kërkimin e personave të zhdukur në shtetin grek. Ndërkohë që simbas policisë greke, por dhe gjithë personave që kanë dyshuar se ky person mund të ketë qenë shqiptar, pra mund të ketë qenë shqiptar dhe nuk dihet mosha e tij, megjithatë ndoshta do të japim të dhënat e tij, por dihet fakti se është gjetur në 8 mars të vitit 2012 në kilometrin 353 në rrugën e vjetër Athin-Selanik. Është gjetur pra i aksidentuar, menjëherë është transportuar në spitalin e Larisës dhe mbas 20 ditësh ka humbur jetën. Është rreth 1,70 cm i gjatë. Këto janë të dhënat dhe njëherë 8 mars 2012. Ndërkohë që Seda, atëre me sa shikoj përfundove telefonatën dhe duam një informacion të sakt, pra në qoftë se kemi diçka për momentin. Po Seda. Atëherë, fola me zonjën. Ditën e nesërme do të mundsoj një numër telefoni. Zonja Liri është nga qyteti i Korçës. Pra jemi përqendruar që themi në Korçë, s'kemi. Është zonja që ne folëm pak më përpara për të se ishte 63 vjeç. Aktualisht dhurata ka 3 motra dhe një vëlla, të cilët jetojnë të gjithë në Itali. Okej. Mirë, s'ka gjë. Derisa ne ta verifikojmë, ndoshta do bëjmë dhe një lidhje pak më vonë me dhuratën për t'i dhënë një përmbledhje të gjitha këtyre informacione derisa të bijem në kontakt me këtë zonjë, është dhënë ndonjë numër telefoni? Atëre, okej. Me sa duket, pra jemi në rrugë të mbar. Në lidhje me datëlindjen e vajzës, përkon gjithçka? Janë të gjitha të sakta. Gjitha të sakta. Pra kemi rënë ka lindur, po. Është gjetje. Kemi filluar mbrar pra me historinë e dhuratës. Shfalenderoj të gjithë ata që ndjekin live emisionin ton dhe kjo është bukuria e këtij emisioni, sepse të gjitha informacionet ju i jepni në kohë reale dhe në kohë reale verifikohen, në kohë reale familjarët marrin përgjigjen. Ato përgjigje që e presim prej shumë vitesh. Mos harrojmë se dhurata nga viti 1976, kur ajo ka lindur dhe deri më sot, nuk e di se kush janë prindit që e kanë sjellë në jetë. Nuk e di se kush janë rrënjët e saj. Në moshën 15 vjeçare ajo mori vesh se ishte fëmijë i birësuar dhe që nga ky moment filloi pra të gjitha ecejaket e saj, kërkimet e saj, hamenësitë e saj se ku ndodhet nëna që e ka sjellë në jetë, ku ndodhen prindrit e saj, përse e kanë braktisur, çfarë ka ndodhur me ta. Në këtë mënyrë, nëpërmjet emisionit tonë, ajo ka dashur të mësoj historinë e vërtetë të jetës së saj. Atëre do të kalojmë në historinë tjetër. Në fakt, sonde do të kemi 2 histori të tjera të cilat do të vijojnë në emisionin ton. Albano, kemi diçka, po?
Atër do të vjojnë emisionin ton dhe nëpërmjet tyre do të kalojmë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Javën e kaluar në fakt ishte programuar për të publikuar historia e 2 fëmijëve binjak, të cilët të kërkoheshin nga babai i tyre Fatmir Ahmati në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sonde do të qëndrojmë hollësisht në këtë histori, por sërish do të qëndrojmë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës sepse një histori tjetër do të publikohet në emisionin ton. Unë përpara se të kalojmë në këto histori dhe më thonë se duhet të kalojmë linjën pastaj në studion e lajmeve për të ndjekur edicionin e lajmeve në televizionin publik shqiptar, do doja t'ja u jepja fjalën gazetarëve për t'ju bërë thirrje për gjithë rastet që ata prezantuan të gjithë atyre teleshikuesve që ndjekin emisionin ton në bazë të vendeve kur kërkohen këta njerëz. Atëherë fillojmë pa humbur kohë, po Stella. Që sa po kam mbritur tani, bëhet fjalë për Albulenën, që u prezantua natën e sotme. Një telefonues u shpreh se e ka parë sërish në Pogrades rreth orës 18 mbasdite. Kishte thënë se ishte nga Kosova, ka shumë ngjashmëri tha me, do të thënë nga detajet që jep që vajza mund të jetë, do të thënë është ajo që ne mund të kërkojmë në emisionin ton, dhe ndoshta do ishte mirë që të vihej nga afër dhe të kontaktoja atje. Të shkohesh tek vendi për të marrë vesh se kush është kjo vajzë. Unë do doja të lidhesh edhe me policinë e Kosovës, sidomos në Mitrovic, nëse ata kanë të regjistruar, pra, nëse kjo vajzë kërkohet nga familja, sepse ne nuk e dim se si është historia e saj. Benard, kemi diçka? Po? Për vajzën që po flasim në këto momente, për Albulenën, thonë se ajo nuk është mirë nga gjendja psikologjike dhe shpeshherë shihet të qarkullojë edhe një qendër interneti dhe në këto momente kanë kontaktuar të zotët e internetit dhe kanë çuar numrin e tyre, kanë thënë që t'i marrin në telefon, t'i kontaktojmë për t'na dhënë detaje më tepër. Dhe mbas mund të bëjmë edhe një lidhje direkt me ta se çfarë din për këtë vajzë. Ndërkohë që kemi ndonjë informacion për Bujar Fidin, sepse më thatë pak më përpara që ka pas një lëvizje, ndërkohë që keni folur dhe me një zotri i cili deklaron se ka jetuar me të në Kalohori. Ka jetuar, zotria ka qenë atje, po faktikisht ai aktualisht është në Shqipëri dhe ka një të afërmin e tij, i cili po përpiqet do lidhet sonte sepse thoshte se e ka njohur edhe vetë, edhe të mësoj se çfarë dhënash mund të ketë. Ndërkohë që mos harrojmë se për Bujar Fidin na intereson të dim informacione për të mbas një korikut, sepse deri në një korik ai ka pas kontakte me familjen. Sigurisht, por atë duke qenë se ka njëtuar në të njëjtën zonë, ndoshta mund të dinë detaje më tepër. Ka qenë zotria e cili na ka kontaktuar dhe sigurisht ndoshta mund të ketë ndonjë detaj më tepër që do na ndihmonte në historinë e tij. Sepse nuk ka dhënë, theksoj nuk ka dhënë gjë konkrete deri tani. Jo se di vendolin e tij aktuale. Po, thjesht ka thënë se e kam njohur atë dhe kam një person në Kalohori. Dhe aktualisht ka një person në Kalohori i cili po ashtu e ka njohur. Dhe njëherë në çfarë kompanie ka punuar, të paktën siç është zbuluar për momentin? Kompania Petahti, faktikisht këtë na kanë dhënë familjarët, sepse ne nga ata i kemi marrë informacionin. Kompania Petahti dhe në bazë të verifikimit që kemi bërë dhe në internet është një kompani pra madhësh transporti për import-eksport. Atëre, sonte kërkojmë ndihmën e gjithë atyre shqiptarëve që na ndjekin nga Kalohori Selanik. Telefononi sonte në numrat tanë telefonit për Bujar Fidën, 52 vjeçarin nga Tirana, i cili është zhdukur ditën e një koriku të këtij viti dhe më nuk dihet fati i tij. Ne do të shkëputemi për të kaluar linjën në Departamentit të Informacionit për të ndjekur edicionin e lajmeve. Do të kthehemi me një herë, mos u largoni sepse kemi 2 histori të cilat kërkojnë zgjidhje në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe do t'ju japim cilat kanë qenë të rejat e fundit që kemi mësuar për familjen ose më mirë për prindit biologjik të Dhurata Hodë Karbunarës, me cilën patëm një lidhje me Skype nga Italia. Kthehemi me një herë mbas lajmeve.